Përshëndetje, shikues të mëcenë, jemi në hapësirën sportive, është e mërkurë, do të ndalemi të flasim për specifikën e ditës. Finalja e Kupës së Shqipërisë është e përcaktuar në 31 maj, Laçi përballë Vllaznisë. Teuta e Partizani ndalin rrugtimin sot, sa i përket edhe finales Kupës së Shqipërisë. Laçi e Vllaznia do të diskutojnë trofeun. Jam në studio me Sulejman Starovën, Nevil Deden, Juliana Matajn, Pano Gjigjo, Ermal Tahiri, dhe në studion tjetër do të jemi me specialistin e gjykimit Bujar Pregja. Përshëndetje Bujar. Përshëndetje. Do të vim shumë shpejt. Natyrisht do të ndalemi gjatë pra tek këto dy sfida të ditës së sotme. 11 metërshat, fati dhe ruleta e penaltive ka bërë që Partizani ta mbyllë rrugtimin e Kupës këtu me një nisje të lojës mirë, por më shumë ne do të shkojmë njëherë tek kronikat për të kaluar mëtej tek biseda me të ftuarit tonë. Do të kemi lidhje direkte, por fillimisht tek kronikat. Vllaznia Partizani dhe Laçi Teuta, dy takime dysëm finale të kthimit, me të cilat do të ndalemi të flasim gjatë. Kronikat dhe vim pas pak. Mirë kthemi në studio, pam dy kronikat e dy sfidave gjysëm finale të kthimit, aty ku erdhi theksoj pra Laçi Vllaznia. Është finalja e 31 maj të këtij edicioni të Kupës së Shqipërisë, nga 11 metërshat Partizani e mbyll sot, por si shkak i rezultatit ndeshjes parë Teuta barazon në Laç, nuk humbet, por humbje ndeshjes parë i kushton edhe daljen nga Europa dhe mbetjen e objektivit për të parë se çdo të bëjnë kampionat. Është bashkuar me ne dhe kolegu Pano Gjigjo, Pano Mimbrëma, jam me Sulejman Starovën, Nevil Deden, Juliana Matajn, Ermal Tahirin, por përpara se të vijojmë të flasim fillimisht për Vllaznia Partizani, Laçi Teuta, lidhemi me Skype me kapitenin e Vllaznis Gurishta, Erdenis Mimbrëma. Mimbrëma Gjerdi. Mimbrëma, faleminderit për këtë shkëputje nga besoj jeni mbledhur me skuadrën diku për këtë moment, sepse ishte ditë specifike sot dhe ishte ndeshje specifike. Po, është vërtet, jemi në një lokal të në Shkodër, besojmë kualifikimin finale, por të them vërtetën e kishim lënë që para ndeshjes në rast kualifikimin do mbledhëshim gjithë dhe do festonin. Sidoqoftë, sot gjithçka u vendos edhe nga fati, pavarësisht që okay, Vllaznia bëri lojën e vet. Si e lexuat ndeshjen në fokusin e kapitenit? Shikoj, ne kishim përgatitur që do ishte një ndeshje shumë e fortë, sepse Partizani nga java në javë ka treguar në rritje, të në vërtetën, por si di, ndoshta i goli i anulluar në Elbasan na dha më shumë forcë, na dha më shumë motiv që sot të kualifikoheshim ne, domethënë. Pavarësisht se fillimi i ndeshjes ishte jo pozitiv, sepse Partizani në rastin e parë na nënshkoi dhe pastaj ndeshja për 5 minuta u bë shumë e vështirë, sepse Partizani kishte rast edhe ta dyfishonte ndeshjen, shkonte 0-2, por për fat mirë nuk shënoi golin e dytë dhe pas minutës 20 ne gjetëm forca dhe u rikthyem në lojën tonë dhe barazuam shumë shpejt dhe mendoj se mendoj se kemi merituar të kualifikoheshim pa extra time dhe pa penalti, por gjithsesi ato janë pjesë e lojës. Mendoj se kualifikimi ishte i merituar. Megjithatë, okay. Tashmë nga pika e 11 metërsha e veshit më të saktë dhe më dha përshtypjen, nuk e di mund të më kundërshtojnë në stu, më dha përshtypjen që do keni punuar fort me 11 metërshat apo ishte thjesht gjatë këtyre ditëve. Shiko, them vërtetën, se kemi mendu që mund të shkojnë ndeshja në penalti, vetëm ditën e djeshme që ishte seanca e fundit, në fundin e ndeshjes, profesor Flori po parathoi që të godisin penalti, unë i thash me shaka që ndeshja do mbyllet para penaltive, ai më tha ti jemi përgatitur, gjithsesi ne i morëm masat, u përgatitëm për penalti dhe mendoj se gjithçka ja fleti. Erdenis, ishin dy momente, momenti për 0-2 që ju e cituat, edhe një moment drithrime ishte ajo goditja dënimit në minutën 120 për Partizanin, që do ishte akoma më fatale, por një 0-2 do të ndryshon të krejtësisht situatën. Po, të në drejten, po shkojnë dhe nejshat 0-2 duke e qenë shumë shtirë, po varëse se ne nuk do ishim dërëzdu, por 0-2 në 10 minutët e para duke e qenë një goditje psikologjike, por që si jemi të lundur që Partizani nuk shënoi dytin dhe pastaj që shka foli për Vllaznin. Pano? Dërsa ajo falla në minutën e fundit, them drejten,
ishte pak e sikleshme, po ata pak frik, sepse nuk, edhe po qenonte gol, nuk kishim më kohë për reagim. Aty të mbylli gjithçka. Por gjithsesi Zogovic e priti dhe ne u kualifikuam. Pano. Mi mbrëma Ardenisë dhe urime për kualifikimin në finale për të dytin vit rresht. Doja të pyesja në nivel ose në aspektin personal. Po themi sidomos fizikisht, kishe gati një muaj që nuk luaje futboll dhe sot ke përballuar jo vetëm 120 minuta, po edhe atë penaltin në fund. Sa i lodhur je dhe sa i gëzuar. I gëzuar jo, po jo, kam në aspektin fizik më shumë. Jo, është e vërtetë se tash më bëu një periudhë gjatë jashtë fushave, po thuaj se një muaj e gjys, bileza dhe sot nuk isha në kondicionin fizik 100%, nuk isha i gatshëm, por të vërtetë e kam mirë që duhet të isha para ekipit. Ekipi ndoshta kishte nevojë për mua. Edhe sakrifikova, më thonë drejten, sepse më bëna një dëmtim ligament dhe nuk ka kalu 100%. Bëna një injekcion para nesjes, gjeta forcat, bilesën në kohën shtes, trajneri po më thoshte që ai je okay, a ke ndimje, por i thash që jam shumë okay. Edhe tek rasti i penaltis, i thash që do gjuaj parë dhe do marrën për sipër. Besoj se gjithçka ja bleti. Edhe diçka, duke qenë se kaloni në finale, do ketë një munges vëmëndje tani nga kampionati, do përqendroheni totalisht, jo, po themi, jo, Evropën në përmjet kupës, apo nuk jo, do dorëzojni në kampionat? Po të mendojmë që duhet alojmë që sigurojmë Evropën në finale, do ishte gabimi fatal i joni, ne duhet sigurojmë Evropën në përmjet kampionatit dhe duhet shkojmë finale shumë qetë, dhe po sigurojmë Evropën në përmjet kampionatit, jam sigur që të të marrë në finale. Në rast kundërt, finale është 50-50 dhe nuk duhet t'i lajmë mundësi dhe shansi që vetëm ndeshjen e fundit e sigurojmë, por duhet të ftojmë kampionat, sepse i kemi gjithë mundësi, duke pas parasysh se minimumi po sigurojmë vendin e katërt tim automatikisht në Europë, por unë besoj se Vllaznia pas këtij kualifikimi ka mundësi që minimumi sigurojë vendin e tretë. Erdenis, për të mos të të mbajtur, një ngacmim të fundit, besoj ti vetë si kapiten, po dhe futbolistët paktën për posa arritjes objektivit finale, jeni dhe të qetë sepse do merte situata ndryshe, kryesisht nga presioni qytetit dhe i tifozeris në rast eliminimi? Jo, normalisht në rast dështimi vite në sotme, që shka të bëjmë a shtirë, të ishte një udile psikologjike dhe besoj se të ishte shumë e shtirë që letarë ta merte në vetën, dhe mendoj se gjithçka do të mbylloj, do të kishim ndoshta shumë pak shanse për kampionat, sepse është shumë e vështirë që ekipi të rikthehet pas këtyre disfatave, por tani me këtë kualifikim besoj se çdo gjë është rikthyer dhe Vllaznia i ka gjitha mundësitë që edhe në kampionat të arrijë Europën, sepse objektivat tonë fillim ishin vallor, por për shumë arsye ndryshme dolëm nga këto objektiva, por objektivi minimal e sigurimi i Europës. Normalisht me arritjen e finales jemi pak më qetë, por asgjë s'ka mbaruar, duhet të ftojmë që Europën e sigurojmë nga kampionati. Dhe ndjes, dhe një ngacmim të fundit nga kolegu Pano Gjigjo, po? Jo, ka pas do një ngacmim mbas ndeshjes me SMS, me ish trajnerin Bërdarit, sepse pas një postim të ti para ndeshjes që bështes të Vllaznin, po tani pas ndeshjes, ka fol dikush, a jo, ka komunikuar dikush? Jo, direkt pas ndeshjes të njëri më kishtë shkru, por që të thëmë dhe diçka për dyti para ndeshjes, të njëri në telefonaj, a ishte në Gjermani, dhe më tha si e situata jote, të lush, apo të lush, unë i thamë që i thamë që do sakrifikoj dhe të futim pluj, a i më tha që duke të një oftu e di që lunë dhe me një këmë, U futat, do më thanë që u futat ndeshje, u kualifikumë dhe direkt pas ndeshjes, në gjithë në shku ti i që vendur, edhe mi e këmë blunë dhe që të mund jemi 100%. Për të rova, ka që ishte komunikimi me trajneri. Mirë, kapitan, të falemderit, mbetesh në këndvështrimin tim, po kolona morale në atë skuadër, falemderit dhe urime për këtë finale në përballjen me Laçin, për sëritur apo jo suksesin e vitit kaluar, tashmë ju mbetet juve. Mirë, faleminderit Erdenis. Ju falenderoj gjithë, në atë e mirë.
Ishim me kapitenin Vllaznis Gurishta, natyrisht, vim pak në studio, kemi për të folur një specifike veçantë. Kjo ne vil një me një 5-4 me penalti, një ndeshje që evokonte për shkak edhe të situatave, takimit parë evokonte pak tension e gjykuar në një mënyrë tepër korrekte nga arbitri ndërkombëtar, por edhe nga treshja e gjykimit në tërësi. Pashi qetësi, por një lloj mënyre dhe okay, për gjyqtarët shkon edhe ndeshja mirë ndonjëherë, por megjithatë le të themi që me 11 metërsha duket që nuk ka humbës, pavarësisht se në verdikt një do të shkojnë finale siç është Vllaznia. Patjetër. Unë do të thoj që kur mbet me 11 metërsha të gjithë mund të justifikohen, por në fund fare ka disi element që në vazhdimsi pasaj të rëndojnë. Thënë, suksesi i klubit, minimalisht duhet i duhet Europa, çdo klubi thënë, në nivellet e Partizonit, si edhe të Vllaznis. Një vërësha rulet fati, kam dëgjuar shpesh të thuhet, po ka të bëjë shumë edhe me ndjesinë dhe me përjetimin. Në gjykimin tim, entuziazmi, unë e kam thënë gjithmonë dhe të vazhdoj të them me forcë, që Lore Boriqi pa tifozërinë Shkodrane, nuk i jep dot entuziazëm kësaj skuadre, dhe sot ishte një plus shumë i madh. Dhe fati në një moment caktuar ishte pjesë e rëndësishme e suksesit të Vllaznisë sot, sepse devimi i goditjes Alarica ndoshta mund të fliste ndryshe dhe nuk do ishte ai entuziazëm apo ai vrull pastaj që mori Vllaznia. Në gjykimin tim që pati e përsi territoriale, po jo se e vurin vërgjësit më dhaja Partizanin, përsa i për këtë rastër, apo goditive në port. Si zhvillim ndeshje, Partizanin në 20 apo 25 minutë e para, besoj që ishte korrekt, dhe e bëndë shumë vështirë Vllaznis, si dalit e topit, për dhe dalin në sulm, dhe mund të mbjute ndeshjen brënda 15 minutave me 0-2 apo 0-3. Pastaj egoizmi apo jo egoizmi janë gjëra që i takojnë trajnerit dhe stafit të Partizanit për të vlerësuar se kush është e vërteta dhe kush është e drejta se çfarë ndodhi në atë ndeshje në interpretimin e lojtarëve. Vllaznia pati një fat që ju dëmtua pastaj Da Silva, kjo është në thonjza, gjithmonë duhet të kuptojnë drejt. Dhe kaloi me 4-4-2 në vendosje dhe ju bë pak më thjesht. Ndoshta edhe fati që unë përmenda goli i shënuar i barazimit. Partizani prisa diçka më shumë, të jemi sinqertë. Do të marrë rastin e Albion Markut. Kam përshtymin që nuk e kanë menaxhuar siç duhet, se nuk mund të bëjë 6 apo 7 ndeshje rriesht, duke pas parasysh që hadrojnë e katë djatë dhe mund të përdorët edhe sotën të majtë. Pra mund të jepte një freski, sepse bëjt fjalë për një ndeshje sezoni nuk, edhe si prestigj. Pra edhe për polemikat e ndeshjes parë, sillnin që duhet ishte më të freskët. Nuk ishte shpejtësinë e duhur më Partizani si javë të kaluar. Kallaku nuk e kuptova ndryshimin tim në 45, mund të jetë taktik, mund të jetë gjendje fizike, mund të jetë gjendje shëndetësore, këtë nuk e kuptoj. Dhe nuk më takon që ta komentoj, por në minutën 45 ka ca i dyshimi. Vllaznia në fund fare, vetëm entuziazmin e luajtjes së futboll i rrit rendimentin kësaj skuadre. Tifozeria, 50% në gjykimin tim, dhe lojtarët kryesor të Vllaznis, kompliment dhe Gerti sot, Timer Gurishta, është pjesë rëndësishme në kësaj skuadre. Për çfarë syje, i jep mbi të gjitha siguri dhe besim. Dhe pastaj, figura e kapitenit është komplet tjetër gjë për këtë ekip. Bashkë me Latifin, këta të dy, do të thënë, gjithë forma e ekipit varet nga këta. Siç varet forma e ekipit nga mbështetja e tifozëve dhe entuziazmi, varet edhe nga këta dy elementë. Janë dy elementë që bëjnë diferencën të madhe për këtë skuadër. Ka një peshë specifike shumë të madhe. Peshë specifike të madhe. Ermal, jemi te Laçi Vllaznia. Okej, okay, Partizani e Teutat, dy marka të tjera, kampioni janë fuqi që del nga gara. Okej, okay, në lloj mënyre edhe pritej. Partizani me specifik tjetër një fushë të vështirë. Mak Vllaznia për Partizanin vjet i hoqi kampionatin. Këtë vit e nxjerr nga kupa. Okej, okay, është historia e 11 metërshave, por që gjithsesi një situatë ku Partizani mund ta administronte më mirë. Për hyrje të vërtetës, gjithmonë atë shpërdorimin për 0-2, do ishte më i qetë. Po gjithë ndeshja aty u lut, te 0-2, mos shkojmë deri tek 90 minuta apo tek 120 minuta që shkojnë ndeshja,
Ndeshja mund të kishte mbaruar në 20 minutat e para, në qofë se të ishte treguar më altruist Skuka, të kështë pasuar topin dhe marote ndeshjet 0-2, kështu që ishte shumë e vështirë për Vllaznin që të ta kthente të ndeshjen. Pastaj, në basë kësaj bërë këtë momenti, Vllaznia e mori në dorë situatën. Unë ajo që më bëri për shtypje është të të dyja ndeshjet, nuk e di sa e dakord janë dhe të trajnerët që e ndjekin, por gjendja fizike e ekipeve është dhe ritmi që kanë shumë është e rënë shumë, apo jo, Starova? Ndoshta kjo ndikon nga që ekipet fillun direkt kampionatin që në fazën e 2 dhe nuk bën atë fazën përgatitore për të përgatitur dhe për të dalë aty kur duhet. Dhe po të shohim kemi një rënë, nuk është vetëm Vllaznia, Partizani, apo Laçi. Jo, fokusohemi tek kjo një rënë. Është të gjitha, por kjo është një pjesë që do shifshim një gjë të bukur. Pastaj, edhe vjet Vllaznia ishin në final apo jo. Ky është viti i dytë i Vllaznisë në finale të Kupës Republikës, gjithmonë ka qenë makt për Partizanin, ashtu siç u tregu dhe sot. Edhe ndeshjen e parë Vllaznia ishte e vështirë, pavarësisht barazimit që kishte atje, edhe sot barazim në minutat nga minuta e 20 dhe mbrapa kishte kontrollin e lojës Vllaznia, lujti më mirë, nuk ishte se kishte raste, tamam raste për tek Partizani, po ishte më e rrezikshme, bëri më shumë presion. Partizani nuk gjeti më ato kundërshtime të gjeti ato 20 minutat e para që e detyroi Vllaznin të ishte në pasiguri. Kjo, pastaj me ndrimin e Da Silvës, u bë më sulmues se Vllaznia, kaloi në 4-4-2 me dy sulmues të pastër, dhe ndeshja kishte shansin që bëri atë golin Aralica, tashti duhet markuar më mirë apo jo, dhe në basë saj kohë e gjithë situata kaloi më shumë tek forca, tek qarkullimi topit, tek fiziku, nuk ishte një lojë e hapur me raste të shumta. Pastaj pjesa e penaltive është pjesë penaltive që këtu kush është më gjak ftohtë, penalti humbin çdo lojtar, nuk është se do t'i vesh fajin ku e humbi ky apo humbi ai në emra, është dhe zotësia e portierit, është dhe pjesa e 120 minutave, gjithë janë të lodhur, Vllaznia ishte më e sakt nga 5 shënoi të gjitha. Dhe u kualifikua. Kjo është një, për mendimin tim, për trajnerin e Vllaznis, është një arritje, i jep ndoshta lirshmëri, ajo që unë duhet të theksoj është dhe këthimi kapitenit ka i jep një siguri mbrojtjes mbrapa, e bën Vllaznin më të sigurt, po të shofës edhe nga krahu ai sulmon shumë dhe doli dhe sot në krah djathtë, u detyru trajneri Mehmetin ndroi edhe mbrojtësin e majtë, sot ndroi edhe, nuk e di për pjesën e Kallakut tash i vrama, po është kjo i ku pjesa e qetësisë, pjesa e pasimeve, pjesa e së një lojtar që ka të cilësinë e këtij lojtari, të duhet për 2-3 pasime, për 2-3 raste, nuk e di pse, mund të jetë i vrama, pano, ti nuk e di a di gjë, mund të jetë i vrama, apo është nga fizikisht nuk është mirë, do të di trajneri. Jo, okay. Mirë fizikisht. Atëre, në tërësi, për hir të vërtetës, Vllaznia gjithë këto vitet e fundit është makthi i Partizanit. Pano, një ndeshje e cila kishte një specifik veçantë, tensioni i madh për hir të vërtetës, për shkak të le të themi 90 minutave të parë apo mënyrës se si shkoi, po ja pra që nuk ishte ndonjë wow, ndonjë ulërim e madhe, sepse luhet futboll, dhe u arrit falë ruletës penaltis, në një kohë që Partizani pati atë startin e shpejt, që të humbasësh penalti nuk është një katastrofë, absolutisht, por mundësit i kishte të administron të më mirë në deshje. Po ta marim këshu si e shtronë edhe pyetjen, kronologikisht, kam përshtypjen që ajo ndeshje e par, ai rasti i diskutushëm, u zmadhua më shumë se duhet. Ajo nuk ishte një ndeshje finale, që në basë asaj ndeshje, Vllaznia ose Partizani penalizoi ose favorizoi nga arbitrimi, sepse ishte një ndeshje e cila kishte një histori tjetër, pra kishte një aktin e dytë të ndeshjes vetë, dhe Vllaznia i kishte të gjitha mundësit për balë publikut vetë, që ta anullonte atë padrejtësi, po them që u bënë në ndeshjen e parë, dhe ta mirte para Partizanin në qofse flasim me fjalë popullore. Pra ishte një ndeshje që nuk ishte lidhje me ndeshjen e parë, edhe pse në Shkodër u morën shumë me atë rast, madje unë them harxhuan as shumë energji sa e kishin akoma mendjen tek ai rast dhe nuk kishin mendjen se po luajë edhe kampionat ndërkohë. Gjithsesi, po që duan kampionat po, me po, patjetër sepse harxhuan shumë energji, kërkuan alibi të tjera
Ndërkohë që të gjithë e shikonim që Vllaznia nuk ishte më aq brillante dhe aq e shkëlqyeshme sa ka qenë muaj të shkuar. Gjithsesi, për sa i përket ndeshjes së sotme, kjo është e vërtet që 20 minutat e para Partizani kishte edhe dominimin, edhe atë efektin surpriz ndaj Vllaznis, por fakti që nuk e mbylli lojë në këto 20 minuta, nuk e justifikon Partizanin që 80 minutat e tjera ose 100 minutat e tjera, mos të jetë kërkus ndaj fitores. Partizani dukej sikur kishte do një zgjidhje tek penaltit që nuk ja dinim, kishte do një as në mëng të penaltit, dhe po e shtynë dhe lojës, s'mund të marrë një ekip që do finalen e kupës goditin e patë të këndit në minutën e 80. Pra duket, ishte një skuadër që po priste çfarë do bënte Vllaznia. Është vërtet që Vllaznia nuk ishte në një rast kush e di se çfarë, po kishte kontroll të territorit. Edhe pse ta kishte Vllaznia këtë kontroll të territorit dhe mos ta kishte Partizani, fusha ishte shumë e mirë. Stadiumi të jep emocion, spektakël, adrenalin, se ka gjithë ata tifoz. Pra, ka drejtë ajo që ndërhyrje e malit, çik, sepse po shohim gjithë skuadrat që nuk kanë gjendje të mirë. Është e çuditshme. Po mirë, ta meritoi ai që ka gjendje më të mirë pastaj. Po flasim për meritën, po si duguri çfarë po shohim. Jo, them. Po ano, sepse për herë parë Partizani është hera parë që fillon lojën mirë. Ha, kemi diskutuar dhe javës që kaloi që Partizani i hyn gjithmonë pjesë dytë. Në pjesë dytë hyn të radhë me frutë dhe me kështu. Edhe mos harojmë se këtë radhë justifikon të radhë kishte mirë, gjen duket përfiton nga morali, më falni se hyna kështu. Jo, mirë, se më mirë është. Përfiton nga morali, le të themi, thonjë se ai humbur mbas golit anadull Vllaznis, pra doli gati e zhgënjur nga takimi i parë se duhet ta kishte fituar që paktën edhe minimalisht në shtëpi vet. Por fakti që Partizani shënoi i pari, fakti pastaj që nëpërmjet tre pikëve me Teutën ju hapën shpresa duke llogarit një fitore, a themi paktën që duhet ta marrë me Skënderbeun këtu dhe pa prit mas mori një nga ajo minus bonus që morim dhe themi në ndeshjen e kupës, e kompensoi me ecurin e shtetit kampionatit të pikëve. I mori dhe vendin, i mori dhe vendin Vllaznisë. Duke se thashë nuk më pëlqeu Partizani se ka një, më duket ka një ai që nuk është ai Partizani që ka qenë dhe u binda dhe sot kur shoh domthonjë që pjesë më të madhe mos reagoi. Pastaj deshat bëi edhe një kështu e mora shkas nga gurishta që tha për penaltit. Jo, më dha mua, më krijua mua përshtypja që ishin shumë të sakt, duhet kishin punuar më shumë, po prandaj dhe e pyeta. Unë prandaj deshëm më prek dhe këtë, deshëm më fol mua për këtë, që është ja, që Plori bravo që, sepse është edhe punë psikologjike, kur të lejtarën e do të fitojmë në eshen direkt, po planin trenerit është plan trenerit, apo jo. Edhe në kushtet kur skuadra ka një apo dy rigorista, asë ma amenat këtë më tepër, me një stërvitje nuk dirë dogaria. Është gjithë kampionati në dorë që në ndeshje normale, kështu kur gjithë skuadrat janë aty, po mene është koke barazimi normalisht. Edhe mund të them që gjujtet e penaltit du të fillojnë që në fillim të javës, pa ndiku psikologikisht që se qa bondi së lojtarë që fiton e shën fitoje, por ama janë gjithë ato lojtarë që mund të kenë vite që s'kanë gjujtë penaltit. Edhe më bonit që di edhe ajo, ndoshta nga ato janë dhe specialistat të Vllaznisë, se Albania është një nga portierët që është nga ato që i ka penaltitë. Edhe ky Zoka i më duk... Ishte me kryo i përshqyken. Vim pak tek shoqëruar, le të themi përgatitja taktike, u cek pak, Partizani nisi mirë, Yli, le të themi taktikisht ku që duan skuadrat dhe ku ishin më mirë të paktën në të 90 minutë? Pashtë ndeshën në këtë mënyrë, që Partizani kështë përgatitur mirë fillimin e ndeshjes, gjë që i dha dhe rezultatin, ku u shfaqë 2-3 herë para portës, pra kishte kapur ato defekte që ka mbrojtja e Vllaznisë, që i ka shfaqër në gjitha periudat. A mendon se ka në avantajë skeme me atë lojtarin mas që u shfaqë Vllaznia me 2 mesushorë, ato me 3, 3-tin maj që i ditë dhe gjithmonë mas shpina? Gjithmonë Kallaku gjindesh i lirë midis linjave dhe kjo ishte një problem shumë i madhë. Dhe Sku ka merte hapsirën shumë kollaj. Pra kjo ishin problemet që i shfaqin Vllaznisë, jo vetëm e këtë ndeshje, për në gjithë periudën e këti kampionatit, gjë që ka dhënë dhe një rendiment të pësimit goleve, 31 gole, alë kampionat që janë shumë për një skuadrë që pretendon. Dhe, por, vazhdimësia e Partizanit vazhdoj dhe në minutën e 20, nuk pati vazhdimësi, pra nuk pati
Unë mendoj që një skuadër hyr në presion. Pra kjo skuadër është e re për të pasur një presion të tillë rezultatesh. Pra e ndërtuar Partizani. Po, e ndërtuar me djemtë rinj, që presionin e marrin vetëm presion, se kanë avantazh, mund kanë mbështypjen godit. Presioni i rezultatit rëndon skuadrën në vazhdimin e lojës. Dhe kjo besoj që ka qenë pika kryesore e Partizanit dhe çlirimi nuk erdhi asnjëherë. Pra kjo është një skuadër e re, kjo duhet të luajë futboll. Kjo nuk duhet të shtrëngohet për të marrë rezultatin, sepse nuk e ka pamundur ta marrë në atë mënyrë rezultatin. Kjo mund ta marrë rezultatin me rrjeshmëri, e kemi parë ka vënë skuadra shumë vërtetësi, pa ka kreativitet brenda, ka lojtarë me teknik shumë të lartë. Pra ka një bosh skuadre që e ruan këtë skuadër. Me dy qendra të mbrojtjes kanë krijuar një stabilitet. Lojtarët që luan para mbrojtjes është një lojtar, me fjalë mund të jetë një nga lojtarët që kanë vite që nuk e kisha parë në atë pozicion me ato cilësi dhe me atë lojë dhe atë performancë që po bën. Pra, këto janë disa gjëra kyçe të Partizanit që japin garanci për të ardhmen, por është skuadër e re për të vuajtur presionin në një ndeshje të tillë dhe besoj që kjo ndikoi direkt në ato raste të humbra, në ato mundësi të dhëna për ta çuar ndeshjen në 2-0 dhe solli rezultat. Kurse Vllaznia shfaqi ato që ka shfaqur gjatë gjithë kësaj periudhe. Futboll bukur, futboll pra me ato probleme që kishte në 20 minutat e para që mund ta kishte humbur ndeshjen, por mbas minutës 20 pash një vrull të Vllaznis siç luan kjo skuadër, por forma sportive, gjendja fizike, besoj që un jam në të njëjtin mendim që në pjesën e dytë pati një rënje. Pra, kjo janë disa gjëra që ndikojnë direkt te rendimenti i loj. Por një gjë tjetër që shoh në këtë Vllazni, kimia në repartin e sulmit mungon. Pra kimia në futboll do të thotë ta njohësh lojtarin tënd pra pa e parë. Pra një kemi një gig. Prodhon Latifi, prodhojnë gjithë lojtarët e sulmit se kanë aftësi, por bashkëpunimi midis njëri tjetrit ta shërbejë njëri tjetrin në mënyrë të mirë nuk ekziston. Megjithatë, më bëri për shumë sforcuar për të shkuar te goli. Më bëri përshtypje diçka në Vil, pash më shumë Partizan dhe më shumë freski Partizan në shtesë. Çudiose ka mund gabim ose kam parë ndeshje tjetër. Pjesë të caktuara. Pash më shumë Partizan, qoftë se sa e parë shtesës ishte për Vllaznin, kishte 3-4 raste Vllaznia, qoftë se e pam. Jo, në aspektin e freskisë dhe mbi të gjitha vurar edhe një diçka, ma gabime pafund në pasime nga dy skuadrat gjatë gjithë lojës. Kjo tregon panik. Kjo tregon panik, tregon si është përgatitur ndeshja që mund panik apo kujdes. Paniku ti ka bënë nga paniku i rezultatit 4-3 në virit, që duhet pa tjetër me fitum. Si janë përgatit ndeshjet? Unë mendoj që të dyja ekipet janë përgatitur me panik brënda. Pse e them këta? Pash Partizoni me 4-4, 1-1 dhe Kallaku si sulmues i dytë apo si 10, dhe shifshe Junior dhe Mala që zbrisin naq poshtë në momentet e para, dhe shkurtonin skuadrën nga 30 metra e fundit. Dhe ky i dha një avantazh po Partizani, sepse gabon të Vllaznia fillimisht me pasimet. Epte me të mëjtë për Vllaznia. Hypte lartë, po nuk dilte topi nga linja, nga reparti mbrojtjes, apo nga linja e fundit, të klinjat e tjera. Dhe prandaj ishte gjithmonë i rrezikshëm Partizani, sepse fiton dhe të sa topa dhe kishte një hapsirë boshe shumë të madhe. Maksimumi e gjete me 2, deri ke lojtari 3 që ishte krymi në ekuilibër. Dhe pjesë e tjetër hypte në gjithë lartë. Dhe në këtë kuadër do të thoya që Partizani prandaj nuk mundi dot të zhvillonte dhe ka drejt pamë që të thotë, ore po janë 80 minuta të tjera, me gjithë shtesat janë bën shumë minuta. Ti çfarë bën më po? Pano i korrën. Çfarë bën dhe si po e zhvillon ti këtë ndeshje, pra se ti duhet ta kesh punu këtë. Ra në presion apo në kurthin e pe. Unë në gjykimin tim pretendonte ta çonte tek penaltit. Ndoshta si po luante sigurisht e një ndeshje kampionati që interesonte pika. Po shumë dha tra përshtypje, pjesën e dytë, thash që Partizani të intereson kupa. Edhe analiza ime ishte ajo pika. Ndoshta për minutën e fundit që ju thoni që ishte pak më fresh, jo, u bë me dy forca në sulm pastaj. Okej. Okay. Ishte mirë. Ke drejt për atë që se edhe kujdesi që se 1-1 jemi kap shtesë. Edhe kjo mund të çojë, edhe kjo është një nga arsyet. Ndërsa mund të jetë edhe kjo një nga arsyet. Për kujdes, se jemi barazim. Kjo pa shumë shpërdorim të Vllaznia. Pasime të frikshme ka gabim. Nëse duhet jemi pak, domethënë, jo të sinqert, po domethënë çfarë unë shoh. Tek Vllaznia shoh që Alaricën nuk e furnizojnë më me topa, nuk kanë besim ke cilësia dhe ke i finalizimi këtij lojtari. Po ta shihni kush e ka pamë vëmendje sot. Sa herë topi shkon te Kradjath, bënte prerje shumë të forta Latifi drejt qendrës dhe shërbej gjithmonë Latifi. Që një herë doli për të goditur, një herë tjetër nuk arriti dot godiste. Po ai lojtar bën gol. Sa aq goditë bëri Vllaznia vetëm me Latifin. Ai bëri golin, ai bëri edhe këtë. Domethënë në idenë time e punuar Vllaznia, Alarica mbante dy qendrat e mbrojtjes.
të bllokuar për arbitrin edhe Velizën. Po, gol, gjëra. Dhe në gjerësi ata luanin Diathas dhe tentonin pastaj me pas, o paralel, po para 16 apo me thyrje vogël, vinte gjys pozicionin Harg, vinte lëvizte nga pozicioni ansor Latifi, vinte drejt qendrës. Dhe u shfaqte Esul Muzi kryesor. Ok, ndjekim të dy trajnerët, Plorin dhe Mehmetin, dhe kthehemi në studio, vazhdojmë të flasim, do të ndjekim edhe prezidentin Xhafera, apo drejtorin e Partizanit Olds Rama, po fillimisht trajnerët. Normalisht jo vetëm mu, po i ka arbusjesja gjithë Shkodrës, sepse Shkodra jeton me futbolin dhe pavarësi situatet dhe vështira, sot besoj se protagonisti kryesor që ka qenë për këtë arritje sot ka qenë tifozit, që kanë qenë të jashtëzakonshëm dhe duhet i falenderoj pa mas. Ne i kishim përgatitur penaltit dhe i kisha të fiksu mirë në kokë ato personat të cili do gjushin penalti dhe pavarësisht se si mund ta interpretonin, por ato kishin ide të qarta për goditjet e penaltive dhe them se e realizuanin mirë, por stresi është i panishëm duke ditë gjithë nesha dhe duke parë dhe ndeshjen e parë se si ka shkuar me Partizanin, duke se diçka kishim me mau. Mendoja se meritonin pak më tepër ta përfundonin nesën pa shkuar penalti, por ashtu ishte dhe ashtu mbaroi. Nuk e nisme fare siç duhet, sepse psu me gol në minutat e para, por unë them se ajo forcë që gjetën sportistët në ato momente ishte pika kryesore ose pika e kthesës e cila funksionoi perfekt. Duhet të mendojmë se s'kemi arritur akoma si gjë. Pra jemi në një rrugë e cila ka disa neshe ku do zhvillohen me një intensitet shumë të lartë, duke ditë se janë shumë afër neshet njëra me tjetër. Duke pas parasysh që kur vjen çështja tek 11 metrat, është edhe çështje fati, por edhe çështje e personalitetit të lojtarëve, varet nga qendja emocionale që ndodhen në ato momente. Megjithatë, të vjen keq sepse e kishim shumë më tepër mundësinë që ta zgjidhim, kishim 2-3 momente, sidomos në 30 minutat e fillimit të ndeshjes, ishim goxha superior dhe të dalësh aq shumë para portës duhet kishim realizuar dytin dhe mendoj edhe traversa. Megjithatë, ky është futbolli, prandaj është i bukur, është i paparashikueshëm. Gjithmonë portierët janë në disavantazh për sa i përket goditjeve të penaltive. Megjithatë, Albani u mundua, kjo ishte edhe çështje fatit. Duhet ishim shumë më konkret. Megjithatë, do t'ia lëm kohës edhe do të mundohemi që çdo javë të jemi 100% për të arritur objektivin minimal që ka skuadra, sepse është nisur me objektiva shumë madhore në fillim sezone. Ndoqim Plorin dhe Mehmetin, Juli, i kam betur Partizanit, beteja për vëndin e tretë, që është plotësisht e mundur, pavarësisht e është kuksi dhe ka një distancë për 4 pikësh, po është tashmë vëndi i tretë, dhe letë themi, duke i që brënda, kishte një loj pendese, pavarësisht se një lloj mënyre ritheksoi, penaltit amnistojnë çdo trajner. Unë mund të them që presioni që është ushtruar skuadrës për të arritur te finale, besoj që e ka rënduar psikologjikisht skuadrën, sepse Partizani erdhi në këtë situatë që është sot pretendent për të shkuar në Europë, pas një çlirimi nga ana psikologjike, dalja nga përgjegjësitë, sepse në ndrimin e kur bën ndrimin e trajnerëve ishte shumë larg dhe nuk pritesh ky rikthim Partizanit për të rikthyer. Lirshmëria e lojës që pati në këto dhe pa presion duke luajtur, çoi këtë Partizan deri këtu, që e ka sot rival për Kupën e Evropës çdo skuadër dhe madje ka rival shumë të fortë. Por ana psikologjike mund ta rëndojë sërish të skuadrën në ndeshjet decisive që do ketë kjo fazë fundi, sepse pam që në një ndeshje decisive aspekti psikologjik ndikoi shumë te skuadra, pra nuk kishte lirshmëri, nuk shfaqim lojtarët atë rendiment që ato kanë. Pra pam lojtarë me rendiment teknik shumë të lartë që nuk i shprehin dot, gabime me pasim shumë thjeshta. Pra gjithë këto situata, sfumimi i disa mundësive të kundrasulmit shumë të kollajta kur hapësirat ishin shumë të mëdha, pra marrja përgjegjësive në mënyrë jo korrekte nga lojtarët, kjo tregon moshën e re të lojtarëve. Kjo tregon dhe presionin e madh për shkuar te goli. Pra kjo është ajo që pika kryesore. Mosha re, Partizani ka gjithë lojtarët 20 vjeçar. Pra po ti shikosh, është vetëm Bitri që është 23 vjeç, se ka dhe Belica, Hoxha edhe Junior. 20 vjeçar, nuk janë 20 vjeçar, 23.
23 vjeçar. Megjithatë, okay, mos mos nisë janë 20 vjeçar. Mos ngeli mi kontakt. Ajo që do thoja unë është kjo, po ti bëj një analizë. Po rreze, janë emra 3 poçi, do ti bëja një analizë në këtë lloj mënyre, nëse do ta shoh Partizanin. Ja kishe bër pra, deshë në këtë raundin e dytë. Ha, vazhdo. Ja bëra pra analizën një herë, tashi po bëj një analizë tjetër, po hyn në një moment të dytë. Që të jap një shpjegim, sepse nuk jam i mendimit që është vetëm ana psikologjike. Kjo është ideja. A kuptove? Tashti, nga janari dhe deri këtu, në qëse do t'i bëj analizën e Partizanit, do t'i bëj një analizë që Partizani të paktën pjesën e dytë prodhonte shumë lojë nga krahët. Dhe çdo lloj ekipi, duke filluar që nga Tirana, pavarësisht ndeshjes që doli dhe barazim me Tiranën, qoftë se keni edhe gjithë ndeshjet e tjera, Partizani presionte lart, bënte dilte shumë dhe nuk shënonte gol. Apo jo. Me ardhen e Skukës, Partizani ka hapur më shumë, si të themi, sulmin dhe po shënon. Gjë që mua më bëri përshtypje sot, nuk e pashun Partizanin mbas minutës 20 të dalë. Nuk pash Marku, nuk pash Malajn, nuk pash po ajo po. Po ja thëjë përmenda unë atë. E përmenda që në fillim. Se ajo mund ta jepte Kallakut, mbaronte Nesha 0-2 dhe mbaronte Nesha. S'kishte nevojë më, do flisim ndryshe tash dhe për vllaznim do ishte më tepër. Dhe unë e thash me emër mbi emër, sepse ai duhet ta mësoj që në futboll është lojë kolektive, nuk është lojë individuale, pavarësisht nga drup to kod, ja vlemë. Po ja vlen. Po tash ne kemi Markun që sot nuk e pash. Po Marku është nga lojtarët që e kap fundoren në mënyrën më të mirë. Sepse ka, po pra, këtë po të them. Edhe ke rasti ku shënohet golin, nëse e shikoni me vëmendje, është vendosur Alarica vetëm po vetëm me tru. Vetëm ka është i lodhur. Edhe bien to. Është i lodhur. Prandaj thon ai nuk e ka më. Në, ja, pra kjo këtë analizë desha të bëja. Që un përveç këtit sepse edhe Rabaj vjen nga i dëmtim, ka po, nuk e dia duhet lutë zot lunte. Përveç këtit Matondos, që është një lojtar që e mbajti ekuilibrin në të gjithë lojën dhe në të gjithë ndeshjen, ishte ndoshta ai vetmi lojtar që për mendimin tim që ishte në mënyrën më perfekte nga mezi fushës së lartë. Pjesa tjetër, dhe sidomos krahët e Partizanit që kanë punuar të gjitha ndeshjet shumë fort dhe një nga anët kryesore të Partizanit janë krahët që ka çuar lojtarët deri aty. Dhe me hyrjen e këtyre se u bën katër ndryme, pesë ndryme në pjesën e dytë dhe me hyrjen e këtyre nuk i dhan shkëndij. Pra kjo më ishte problematika më e madhe për mua te Partizani që mund të dalë. Unë kontaktova me trenerin, është vetëm zgjedhje taktike ndrimi Kallakut, nuk ka asnjë dyshim tjetër. Pra kështu siç më thotë profesor Mehmeti, pas edhe Junior që u lodh shumë dhe po të shohësh në minutat e fundit ra fare. Pas Malen ndroi dhe Malen, po ndrojm pjesë të shpejtësive. Kuptove ku e kam tek Partizani mos eksperiencës, unë them që qëndron. Tashi unë do dal në një pjesë tjetër. Nuk kemi ne lojtar këtu përveç këtij rrapa që luti sot dhe ky është i vram, ka qenë i vram një muaj, apo e kam gabim pano, që s'ka luajt. Po Marku ka luajt te Laçi. Vjet dhe doli në vend dytë. Nuk është se është i ri dhe nuk e ka eksperiencën. Adroj ka luajt 2 vjet me Bylisën e Ballçit. Jan lojtar 99-ta, njëri 2000, tjetri 23 vjeç. Në momentin që ti je 23 vjeç, sule këtu te në botë 23 vjeç do të kesh kaluar kufirin, a? Kur je afër trofeut. Po. Ajo ndihmon, po s'ke lloj eksperiencë. Ajo që është. Se kjo është bara sikur ka qenë rreshi finale. Po, apo finale para kosh. Sa ku shkon finale para kosh, ka ajo emocionet e veta. Edhe me specifikën e ndeshjes ka. Atëre, do eksperiencën. Atëre në zgjedhje taktike të eksperiencës, po dal tek pjesa që thotë ti, unë mund të më takoj me një dy lojtar. Me Junior jam dakord unë që nuk ka eksperiencë, me Kallakun që ndrove nuk jam dakord që s'ka eksperiencë, me Malen që ndrove nuk jam dakord që s'ka eksperiencë. Ndoshta ky Matun do mund mos këtë eksperiencë, është në Shqipëri, është era parë që vjen, edhe s'ka 3 muaj këtu, po ky është lojtari më i mirë. Ardroi nuk mund të them unë, Belica, Bitri nuk mund të them unë ty, Albani nuk mund ta them unë ty. Pra në 1-11, në momentin që ti ke 8 lojtarë brenda që i kemë eksperiencë, 2-3 lojtarë të tjerë do të shtysh ty. Po unë nuk pash ose 2 vjet në kategori superiore në eksperiencë. Nuk kanë 1 vit, 2 vjet, më kanë nga 4 vjet. 2 vjet kanë. Kush ka? Më tepër se 2 vjet. Kush është 1 vit? Më thuaj 1 vit. Marku 2 vjet. Malaj. Adroj 2 vjet.
Mala, ore, Mala 3 vjet. O ti vllai, o ti trener, Marku një abet, Marku vjen nga Lokomotiva Zagreb. Okej, mos bëj background. Lokomotiva Zagreb e kem eksperiencë. E kem eksperiencë ka lut. Pastaj lojtarin që ti ke 23 vjeç në këtë lloj momenti, që e ke sot e ke për shpërthim, Skuka, dhe Skuka ka luajtur kategorinë të parë. Po jo thjesht, jo thjesht për vite, por më tepër e kam çaj eksperiencë kanë në ndeshje të tilla, në ndeshje të tilla. Sa herë kanë ngritur trofeun në këtë ndeshje? Ka ngritur Albani 5-0, çfarë do të thotë? E ka ngrejt këtë junior, e ka ngrejt junior i 30-er, e që eksperiencë ka së të të jemi të gjithë me e mene, nuk është të gjitha të gjitha të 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 e marë. Eksperiencë marë dhe shumë. Unë po kërkoj vetëm të që e marë për asyshtë dhe unë mungesë eksperiencës. I the të gjitha që ndrojnë gjitha. Them edhe kjo mund të jetë. Po brënda është kjo, nuk të gjithësht. Po flasim për një ndeshje që është vendosë nga penaltit. Ne po diskutojmë tani jo eksperiencë, sigur Vllaznia ka kaluar se kishte më shumë eksperiencë. Jo, as Vllaznia s'ka kaluar më eksperiencë. Ndeshje për të vendosur vendos nga penaltia. Unë kuptoj 90 minutën ose 120 minutën. Pra ne e dim, po mos të bëj një sekondë. Një sekondë. Po flasim. Po pse su frenua Vllaznia? Po mirë pra. Hajde të gjej ve emrin. Po ja pra. Atë sa pra, këtë kuptoj tha 90 minutën. Jo, më jep fori po na. Unë po thash këtë kuptoj tha. Unë nuk kuptoj një gjë. Domethënë trajneri ka menduar një strategji. Pra do shkoj ndeshja në këtë mënyrë dhe unë do ta kap Vllaznin. Nëse ne jemi në një rezultat 1-1 në specifikën e kupës që 0-0 1-1 ti nuk kalon, ti duhet ta fitosh ndeshjen. Pra, unë mendoj që një strategji duhet të jetë në ajër, duhet të jetë në mendje. Një sekond ta mbaroj. Për të ndihmu, Partizani luajti dobët me Vllaznin këtu ndeshën e parë. Është nga ndeshjet më dobte që ka pasur. Jo, më jo, edhe këtu luajti mirë, po themi në momentet e caktuara. Ose më mirë, që ishte një shtyllë me Skukën edhe në ndeshjen e parë. Jo për rast, them si loj. Jo, them ishte një ndeshje e barabartë, edhe kjo tjetër. Po them, si mendonte Partizani se do shkonte në finale duke u mbrojtur? Domethënë këtë se kuptoi unë. Nëse Atletico Madrid mos të bëjmë këto krahasime, po dua ta bëj se megjithëse ishte një mbrëmje Champions. Nëse Atletico e Madridit kishte venduar një strategji, edhe pse do ta kishte shumë pak topin ndaj Manchester City. Minutat e fundit u shtroi një farë presioni. I vajti 4 herë, 5 herë në port Manchester City se duhet të shënonte gol. Në fushë të hapur nuk i dinte dot. Po, kishte një strategji. Ti pa më thonë që s'kishte plan B. Jo plan B, nuk e di çfarë, nuk i ka ecur. Pra jo nuk e di çfarë si ka ecur. Se goditin ndeshjen për ta fituar. Me sidomos pjesën e dytë, sepse me futjen e Carës mendova që me futjen e Carës Partizani do ta kërkonte golin. Jo do sulmin. Jo do merrte kornën e parë minutën e 80. Do të thotë e kam më shumë. Këtu sepse Ermali foli gjatë edhe në vit edhe Juli, edhe edhe diçka tjetër sepse në futboll s'ka ngjerë në gjë për zbuluar një gjë të madhe. Pa këtu dhe këto janë ato dobësit që dalin. Ti me mdonë se Partizani në skemi ishte ofensiv? Po jo, unë nuk i hy skemës. Jo, edhe më ngesu që të arve sërmus, pa tjetër, se si do nëzirim konkluzionin e që Partizani ishte defensiv. Sepse për thonë që realisht ashtu si që ke pati, që nuk reagoj, si që thanë dhe të gjithë. Jo, Partizani mund të ishte shumë ofensiv. Po themi pse Partizani 60 minuta, Juniori më shumë bënë me mbrojtësin e kraut, se sa sulmusin e kraut. Për të qënë, Partizani kishte plus Junior, plus Cara, plus Mala, Skuka, pra ishte, kishte lojtarë sulmus, po them pjesën e dytë. Si dhe mos pjesën e dytë. Pashti, pa që t'i vejmë pikat bijit, dali kjo që thubë, si ka mundësi. Nuk më rezulto skema, se fillojmë një. Skema antifensive nuk më rezulto. Mund më rezultoj kujdesi se jemi 1-1. Për detyrat, dhe unë e përmendoj. Si dimë ato? Po detyrat, nuk i dimë. Ne shohim çfarë bën këta fushëllë. Sjellja e fushës lojës, po kemi sjellja e fushës. Un po sjell atë që lexova në fushë. Okej, dakor. Us di as skemë. Po më bë pikat mbi pse pra që nuk na pëlqeu Partizani. Pse? Pse ishte kaq pse nuk i ngjau ti le të themi mirë 30 minutë të parë, por që ti ishe më në lojë. Që të paktën loja ti ishe e ekuilibruar. Edhe ne po themi, kush e di, nga që janë 1-1, se mos i kapim, diku mendohet fitohet, duel nuk fitohet, diku lojtarët 12 tifoz liku, po këto janë gjonat apo nga që përnë. Tifoz liku nuk është e erdi befës. Jo, kështë e marrë, po është... E diku e kam... është lojtarët 12 publiku, është lojtarët 12... Nuk është e ka për e të parë, se forësat ishën para barda. Historinë e futbolit modern, botror, pra kam parë, trajner, po është devim, një devim. Shërën cika, Mostarova, është 1-1 ndeshja, duhet a fitosh më, qa rëndësie ka si... Kujtë të fitojmë?
Duhet ta fitoj ai që do të vede në finale, më. Po mirë, po si, po pse kollajesh me ditur. Po si ta ku, ta mbajtë po në shkolle. Po vllaznia, vllaznia që do të ja sa shkolle. Po jo, më nuk e kishte të. Sa sigurt baja penaltia 5-4 dhe ikën. Penalti brenda është sukses, penalti jashtë nuk është sukses. Ne po diskutojmë dështimin tani. Si si ta dështimin? Po pra, dështimin jam plan ta analizosh Partizanin nga fillimi deri në sot. Jo, jo, un po them për sot. Po për sot është një ndeshje për të gjithë ato, gjithë ato arsye tham. Starova, të them diçka. Me çfarë nuk kam dakord me arsyet pak të mbarë. Kam parë diçka. Te trajnerët modern, te ndeshjet moderne, ka ndrim të portierit në minutën e 119. Ka futje të lojtarve vetëm për penalti në minutën e 119. Po, është vërtet kjo. Pse mos të futej Herald Marku për shkak 5 minutave fundit, goditës i shkëlqyer i penaltive, i goditjeve të dënimit, pse ti binde Carës goditja e dënimit në minutën e 120? Ndërkohë që mund të kishte një specialist të goditjeve të tilla standarde që e ke në stol. Po them, po marr një, ë, katër zëvendësime Partizani jam kurioz. Jo, unë nuk mos gaboj, unë nuk pse ndroj, mos gaboj. Ndrimi, po tani kur ka shtesë ka edhe një jo, katër. Ka be. Pse katër? Mu më rezultoi katër. Pra të them, mu rezultoi 5. Ke një plan, një strategji, një plan për skuadrën, se tash këtu ju referon tani. Me sulmosin. Ermal, mos ta sin katër vetë. Mund të mos ti ketë dalë ajo që ka menduar për për atë fund. Se e futi Carën, e futi një herë Djathas, një herë Majtas, mos ja, kjo, nuk i kanë. Kjo është për të prekur pak, sepse edhe zëvendësimi që vjen i Kallakut për direkt në Samaron pjesa parë, sepse Partizani nuk po kishte më rinisje. Pra nuk vinte nga rinisja nga juniori, nga krau tjetër, pra shumë pak mala, po po bënte shumë pak rinisje, vishin rinisjet vetëm nga qendra me Skukën, ku dilte në herë zotronte ose menaxhonte në top, por nuk kishte rinisje. Unë nuk e shoh gjë që Partizani në këtyre 4-5 nesër për Carën për të pasur rinisje sa më shumë. Por edhe Cara nuk bëri atë që duhet bënte. Pra për ato rinisje që u fut, gjithmonë dy luftimet që kishte me Gurishtën ose edhe nga krau tjetër me Akaj, prap ishte i nuk i kalonte dot, pra kishte një më shkruaj përshtypja që Partizani këtu në 4-5 neshëve thunit ka ra nga le të themi një muaj më parë që ishte shumë më i vrrullshëm me shpejtë. Unë e konstatova që neshë me të utën praktikisht, dhe jo thash këtu më duket. Mirë, një pyetje, një ndrimi, ka diçka që ka diçka që Juli, ndrimi që thot Juli. Po them për sa i përket trajnerit, çfarë mendon trajneri në kokë? Duke hequr një lojtar si Kallaku që është gjys sulmues, me një sulmues, është patjetër që kërkon një lojë më sulmuese se sa që ka. Po nuk i ka dalë se si po zhvillohet ndeshja, sepse duke qenë i presuar, po nuk i ka dalë lojtar që të rinisësh mirë. Dhe Cara është lojtar që rinisë të mirë, ka fytyrë të mira, është i fortë, shpejtësinë, malën dhe formën e shfaqja. Për të dhënë, për të dhënë jo për ta, për të bënë lojë, por për të dhënë çik kurajo trajnerit, un them që e ka qu skuadrën 1-0 dhe kushta këtu edhe 3-0. Do me thëmë, 2-2. E ka qu, do me thëmë, pregatitja që të bësh një finale të atilë. Të thashë është një ndeshje e umbur me penalti. Pastaj, okej, mirë, ndjekim. Jo, se ka dhe, ka dhe, ne mund t'i bëjmë. Ka dhe me të mrençmen, mund t'i kesh një, dhe me të mrençmen. Po, rinisjet. Rasti, rasti. Partizani gjithmonë në ndeshja vetëm në transfert pozitive ke parasysh Partizani ka qenë gjithmonë i rrezikshëm në vit. Jo se do të jap drejt panës. Ke rasti mos gaboj Skukës, si nuk pason për Kallakun. Po. Humbet topin qendërmbrojtësi dhe fiton mala qendërmbrojtësi. Pra Partizani ishte në 30 metra fundit zbritur direkt. Pra që teorikisht do ta ishte një dhuratë. Atë top do ta fitonte Marku. Do të thon Marku, do të thon kishte një kaçë, një linjë mbrojtje me katër mbrapa, që ishin shumë poshtë. Dhe vinin këta katër të tjera që bëshin filtrin për ata. Okej. Po kuptonë, dhe gabon dhe vlasnia ai shumë ato 20 minutë e para. Pra nuk është fikse kjo pjesa që e kapi befasisht, doli me qakullin topi apo me topa vertikal. Nuk doli e shumë. Edhe transfert pozitivet ke qenë. Ke transicioni ishte pak të shpejtë të tjera. Fakti, sepse edhe gabimin. Edhe gabim, po ta shohësh. Mund të shohësh Kallakun tani çka Shkodër. Ajo t'lu hapur, dhe ti hapur, nuk po ta shohësh. Nuk ky fare në çështje personale, më ndiq, lutem. Por kush do të majë topin e Partizanit? Çfarë do bësh? Do nisësh vetëm me topa vertikal? Nuk do i ndruar, nuk do i ndruar. Po kush do ta majë topin? Okej. Erand Marku që përmend panë, kush do lëvizë topin? Vetëm Maton do, po prima se ai një person është. Më mirë i fushësh në Partizan për një person. Ai se madh do topi vetëm kundër 11 tjerëve. Mirë, shkojmë në publicitet, vim pas pak. Më mes fush. Mirë, themi në studio, për para se të shkojmë tek prejgja, naturisht ka qenë një ndeshje e mirë administruar nga gjykimi, aq më tepër që ka qenë
në fokus dhe në luptë të madhe çështja e gjykimit të kësaj sfide. Ndjekim pak edhe drejtorin e Partizanit Olds Rama për këtë eliminim të sotëm Partizanit dhe vimsin. Urime Blaznis, jam mbas edhe këtyre 120 minuta, menoj që e meritoj të ditën finale, dhe ne u përpojshëm bëm ato që mund të bënim në këto momente, por nuk janë dorën banë. Prisha edhe më shumë tifoza në Shkodër, një ditë bukur si kjo e sotmja, por shpresoj që ndeshjet e tjera të kemi edhe më entuziast edhe më të bukura. Kupa është mbasi një trofej që nuk na ka qenë pak i mallkuar, më thonë se për Partizanin këto vitet e fundit, nuk është prioriteti i Partizanit kur fillon një sezon, megjithatë është një trofej dhe ne gjithmonë përpiqemi të japim rëndësinë e duhur. Arritëm deri në gjysmëfinale, shpresoj që në kupë vitin tjetër të bëjmë më mirë. Një devijim taktik, nuk është prioritet i Partizanit kupa kur fillon sezoni, është e vërtetë, në fakt, sepse Partizani, brandi, emri është për titull kampion. Kjo është pjesë që... Por mbetet zgjedhja e dytë për të shpëtuar sezonin. Një trofe shpëton sezonin. Gjitha ekipet të dy, edhe kampionatin, edhe kupën, mendoj që e kanë prioritet për mua. Pjesa e Partizanit nëse nuk e ka prioritet, është pjesë që zgjedh. Jo, e ushprem me zë me figurë. Nuk fillon me kupën. Nuk fillon me kupën. Partizani Tirana fillimisht kanë kampionatin apo kupën, kur nisën? Kampionatin. Në qoftë se nuk ka objektivin e kampionatit, shkon te kupa. Pa prioritetit të dyve objektive, kur shkruan letër, shkruan të dyja. Nga rreshtimi dhe nga mënyra se ku pritet skuadra kundërshtare, ne shohim që presioni për rezultatin është ekziston. Sidoqoftë në sepse nuk shohim ta mbyll atë sepse nuk shohim as pressing ultra ofensiv lart, as pressing ofensiv të dy tretat e fushës, por e presim Vllaznin te gjysfusha jon, gjë që te gjysfusha e Partizanit e pret Vllaznin mbrapa, do thotë që presioni është për të qenë ngurtje, për ta pasur ndeshjen, ta çojmë deri në fund. Pra kjo tjetër të gjithë e tham ngurtësi në mënyrën e të luajturit. Të gjithë e tham që ishte si një ndeshje finale. Unë them këto ndeshje duhen luajtur që edhe trajneri ose edhe stafi pra, pasi ta mbaroi këtë ndeshje mos t'i ngelet asnjë peng. Pra, ajo që ai shpreh, të argjoheshin të gjashtë vendsinet sepse kishe edhe mundësi në ajo që shpreh. Ajo që shpreh që kupa është jashtë çdo gjëje, nuk e thash jashtë çdo gjëje. Në kuptimin që presioni për ta fituar kupën nuk është, apo jo. Pra, kjo gjë nuk pasqyrohet në fushën e lojës. Pra ka një tension në fushën e lojës, është e kundërt atë brenda. Nëse ishte një metaforë përdorur nga Olsi sepse kupa personifikon, okay, përveç objektivit si trofesh Europa brenda. Po e tha tjetër pas. Megjithatë, vazhdoi me prefse që megjithatë, që duam po arritëm. Presioni më i madh ka qenë edhe për presidentin e Vllaznisë, kryesisht edhe për zgjedhjen që bëri largimi Bërdarit, Çplori nuk po ecte mirë. E ndjekim Xhaferajn pas këtij kualifikimi, pas sigurimit të finales për herë të dytë. Pas edicionit të vjetër, me ndjek. Më thonë detin nga kishë dhe morë molli për kësish loj nëjqes edhe këto emocione, sepse u bo një nëjqe me dhe bukër të dyja skuadra lujtën mirë, Vllaznia po ati një për si dukshme faktikisht, por kur shkunin edhe gjërat me penalti ishte diçka veçantë edhe një u kualifikume të shë. Mendojmë vetëm për finalin që në mënyrë se të arrijmë objektiva dhe të marrim kupën e Republikës. Unë këtu jam faktikisht, nuk kam lëviz kënd. E drejt është të shi, normalisht kur njëri është gënjihet nga disa rezultate, normalisht edhe nuk jemi në të formën e duhun, por ne të shi të knaqemi me këtë ritme dhe të mojmë ritmin në mënyrë që të ecim përpara drejt objektiva, sepse praktikisht deri tani Vllaznia nuk është në të objektivat e duhur, në atë performancën e duhur, po gjithsesi të mojmë entuziasm, kjo është më e rëndësishme në mënyrë që ta finalizojmë të paktën me objektivat minimal. Loçi është një skuadër e mirë, ka treguar që din me rrit dhe ka shkuar në vendin e dytë. Sigurisht që ne do të luftojmë dhe sigurisht që ne do të bëjmë gjitha përpjekjet në mënyrë që ta fitojmë kupën sepse është një objektiv që duhet arritur. Skuadra tash duket se ka një entuziasm dhe duhet ta ruajmë këtë entuziasm në mënyrë që të luftojmë edhe te kampionati në mënyrë që të kapim vendet e dyta ose treta. Dhe sigurisht ajo çfarë është më e rëndësishme sigurisht Kupën e Evropës. Po, normalisht janë gjëra normale kur ekipi ka rezultate gjithmonë do ketë premim.
Mirë, ishte presidenti Gjaferaj, parë natyrisht i shliruar, sepse presion i madh në Shkodër për Iris Vërtetës. Tani na kthehet ajo bisedë. I bie që ta pushkatonin në rast eliminimi, më thonë sa kuptohet. Aq më shumë edhe Plorit. Domethënë kompliment edhe Plorit, sepse ka qenë temë diskutimi këtu, jo Plori si Elvis, po ajo që ndodhi, trajneri, ajo që ndodhi tek Vllaznia, deja ku është zëvendës trajneri i cili mbrin finalen e kupës dhe është prapë në objektiv për të kapur Evropën nga kamenadi. Përsa i përket asaj që dëgjova pak të Gjaferaj të presidenti, këtë që arritëm, kam pështypjen që aktualisht Vllaznia s'ka arritur asgjë. Domethënë, arritja e finales është okej, po në termat e asaj arritja që... Atmosferën, pa, po, arritja atmosferën është okej, po ky nuk është trofe. Jo, jo, arritja. Duhet të shpreu Plori këtë, s'kemi arritur asgjë. Po, pra. Plori e tha fikse siç po e artikulon. Prandaj them që kjo ndeshje mund të jetë patjetër një bonus i madh entuziazmi dhe atmosfere për Vllaznin, por nuk do të thotë që në fund të edicionit Vllaznia del në Evropë. Ndërkohë që kjo ndeshje mund të shërbejë si autokritik për Partizanin për të arritur Evropën nëpërmjet kampionatit, kështu që prandaj them që aktualisht një ndeshje ishte. Nuk është se ishte trofe. Pjesa e leximit nga presidenti ishte kundra me drejtorin e Partizanit. Arritëm objektivin. Ty finale duhet të kapim kupën që të kapim objektivin. Sa objektivat ndrojnë rrugës. Jo, jemi jashtë objektivave thonë ai. Arritëm. Kapim objektivin, çfarë? Kapim objektivin. Ishte për kampion, ishte për kampion. Ishte për kampion. Por kupën ka objektiv. Pra çdo skuadër, dështimin e ka pasur se 3 pikë me vënë parë. Po në vit. Po më them për gjë tjetër tash më thumu për. Por më ndrojnë rrugës objektivat mirë. Shkojmë pak tek Pregja, shohim rastet e Moviolave, Bujar arbitron te Eugjin Xhaja. Natyrisht Bujar, po? Jemi? Po, po. Okay. Patjetër që vim pak tek këto raste, kemi ndar disa momente, ka qenë një ndeshje me specifik të veçantë dhe me jakftotësi brillante të Xhajës sot, nisur nga gjithë backgroundi i takimit të parë në Elbasan. Po Pregja. Po, natyrisht që situata nuk ishte e qetë për arbitrat nga situata e ndeshjes së parë, ndërkohë duhet të theksuar që u përzgjodhën arbitrat më të mirë dhe më në formë për momentin, sepse duhet i përshtaten... Prit, toni ju lutem, prit, mos merë një zjarë, se po fletë Bujari. Duhet i përshtaten ndeshjes, dhe kështu që u caktua Xhaja, mendoj me një eksperiencë të mjaftueshme për gjykuar ndeshje të nivelit tillë, por që edhe me karakteristika që është shumë i qetë dhe shumë i matur në marrjen e vendimeve. Atëherë shkojmë te rastet. Po, shkojmë tek rastet, do të shohim rastin e parë. Kemi minutën e 12, do të shikojmë një moment kur është bërë një faull, është bërë një faull që mendoj që nuk është dhënë. Duhesh dhënë, sepse lojtari i Partizanit e ka penguar lojtarin e Vllaznisë, duket qartë, dhe në këtë rast loja ka vazhduar, por që nuk ka influencuar. Nuk është gjë e mirë për Xhajin, mos kuptoj këtë faull. Nuk është gjë e mirë. Se gjyqtarët maten ke faulla. Okej. Okay. Xhaja mbajti një standard të tillë, se s'është vetëm ky, janë disa. Ajo standard jashtë rregullores. Si sa është këmba hapur, ajo është faull. Do më thotë që nuk e kupton se rrezikon. Këmba ëmbël që nuk e kupton. Këmba ëmbël që është që s'ka pas top asgjë. Po. Që është mbështet në tokë, jo se ka. Po s'ke drejtë mbështet. E pengon, e pengon. Po ti komën ai shumë është faull puro. Faull, është nuk diskutoj. Pa në këtë, ka rrezik që të vazhdoj kështu edhe në qoftë se mban një standard, po themi të gjykimit anglez, kjo nuk është faull gjithatë. Ja, Anglia hiqë veç anglit, mos u merr. Okej. Vazhdojmë Bujar rasti tjetër. Kam për Gjuxhinin, kupton se ai është faull për Gjuxhinin ose se shqyr zot me fushë. Okej, Starova, mos harxojmë minuta kot në interpretim Bujar, momenti tjetër. Po, do të shkojmë në këtë moment kur është pretenduar për 11 metrash nga ekipi i Vllaznisë. Faktikisht nuk kemi të bëjmë 11 metrash, por më përpara se sa të ndodhi ky rast, kemi pasur me një pozicion jashtëore, por asistenti ka zbatuar protokollin duke lejuar vazhdimin e lojës dhe pastaj është ndërprer duke u dhënë pozicionin jashtëore. Por në këtë moment thash ishte edhe një pretendim në pozicionin jashtëore. Edhe në këtë moment ishte pretendimi për dorë, por si të shikojmë pamjet, nuk kemi të bëjmë as për prekje topi me dorë, sepse topi i goditur nga sulmuesi bie në trup lojtarit të
të Partizanit. Okej, okay, vijojmë moment tjetër. Shkojmë minutën e 55, kemi një ndërhyrje. Ja, golis, ka kontakt. 1 sekond, lutem Levit. Po. Të shikojmë këtë moment, është një goli është më i rëndësishëm se rasti në minutën 50. A mund t'i shohim rastet? Okej, okay, m'fal. Faleminderit. Do të shohim këtë moment kur lojtari i Partizanit faktikisht ka goditur pastër topin, por këmba për inerci ka goditur pastaj edhe lojtarin e Vllaznis, nuk është kërkuar faul sepse nuk është diçka që ka bërë me qëllim, por vetëm largim topi pastër dhe pastaj ka qenë kontakti me. Vazhdojmë. Ecim. Shkojmë në minutën e 52 ke Mala, është ky momenti kur edhe këtu në këtë rast Mala është dëmtuar, por si rezultat i goditjes që i ka bërë lojtarit të Vllaznis, është lojtari i Vllaznis që ka goditur pastër topin përpara. Më përpara se sa Mala, por Mala është dëmtuar për këtë rast. Jo, nuk është. Ja don faull kundra Malës, pse është faull kundra Malës? Po godet këmbën e kundërshtarit. Këmbës atij. Sepse i bie këmbës. I bie këmbës së kryp. I bie këmbës të lojtarit të Vllaznis. I bie nga poshtë edhe. I bie lojtarit të Vllaznis. Ishte fjala që edhe u dëmtua vet Mala, prandaj po bëjmë. Po pse? Po nuk është lojë e rrezikshme? Nga kush? Nga kryemi? Jo. Jo, nuk është sepse shiko, janë të dy lojtarët janë në krah njëri tjetrit dhe nuk është se ai ka ngritur këmbën përballë për ta penguar, okay. Por të dy fusin këmbën dhe e godet më përpara lojtarit vazhdon. Po. Je korrekt, bujar, je korrekt. Rasti tjetër, vazhdojmë. Vazhdojmë në minutën 65 kemi një ndërhyrje të gabuar ndaj Bulatovic. Do ta shikojmë këtë moment kur faktikisht loja ka vazhduar, këtu është një lojsh e rrezikshme, është jo me intensitet të madh, por që lojtari i Partizanit faktikisht e ka futur këmbën për tek topi, por në rrëshqitje sipër ka goditur lojtarin e Moment tjetër e Simbujar. Faktikisht duhej ndëshkuar me faull. Vazhdojmë. Shkojmë në minuta 75 ku Matondo bën një faull dhe merr kartonin e verdh. Është ky momenti, me të drejtë është ndëshkuar sepse e ka shkelur dhe lojtarin, shikojmë që e ka penguar dhe ka shkelur lojtarin e Vllaznis. Minuta 90 është një moment kur kërkohet faul nga lojtari Partizani. Ka një bryl, kam përshtypjen. Mendojmë, po, pikërisht atë të thoja, është një op goditje, jo me qëllim, por që ja, është me qëllim, boja. Vje keq. Okej, okay, mund e... Ska pse bote vizja i, ajo është kartoni kuq në Europë, se që bëtu në Shqipëri nuk e di. Është objekt për varë, Bujar? Ajo quhet në anglisht, e kam mësu nga arbitrat, weapon, arm. Sharm. Në rast se, është e padiskutueshme, në rast se bryli përdoret për goditje si arm, ajo është kartoni kuq. Është direkt kartoni kuq. Se mund kuptojmë që po mbezdis nga mrapa dhe të shty me dorën, me të majtër mund të shty. Po bryrë s'mund përdorësh. Me gjitha të bujarë... Ky nuk është dhënë as faull. Po nuk është dhënë faull. Në këtë aksion, Vllaznia pretendon 11 metër. 11 metër, po që do vim... Bujarë, as nuk është çekuar nga Jorgjit në varë. Kam përshtypjen për rast. Jo, është çekuar. Kam përshtypjen që është çekuar. Me njërë pas penaltisë së pretenduar të Latifit, ajo që po diskutoi në var, unë mendoj, se nuk është se kam qenë atë diskutim, ka qenë më shumë ky bryl se sa penaltia e supozuar. Ma hapur dora. Që do të thot, Nevil? Ma hapur dora shumë. Nuk është pozicion natyral që po lëviz. Bujar! Jo, është goditje. Gurisht apo na shef neve, e shef që ka po goditje. Është goditje. Bujar, kartoni kuq? Po, pa tjetë, kur është përdorë bryli si armë, natyrisht që është... Kartoni kuq i padhën, pra ka qenë një amnisti e gjajës, tu po. Duhet ndërhynte edhe vari. Duhet ndërhynte edhe vari. Në shkrim momenti, mas këtij aksioni pretendohet... Jo, Eugeni s'ka qa shef, atë po e shef e shef vari, se Eugeni s'ka faj. Okej, shofim momentin... Në shkrim momenti pretendohet për 11 metrësh nga ekipi Vllaznis, minutën e fundit të lojës regull. Është këtë moment kur në një dy luftim për topin, është edhe mbrojtësi edhe sulmuesi Vllaznis. Mendoj që nuk besoj që është 11 metër, sepse është një kontakt i lehtë që edhe ai e ka futur këmbën dhe mund ta ketë prekur topin edhe lojtari i Partizanit. Nga ky kënd mendoj që e ka prekur topin. Nga ky kënd ku e shikoj unë. Okej. Okay.
Kjo është çekuar dhe në VAR. To ishin rastet. Rasti flagrant i gurishtës për karton të kuq, jam nisur nga xhaja, megjithatë. Edhe kjo është situatë vështirë, ëh. Edhe kjo u çekuar në VAR dhe kras. Pamjet nuk janë shumë të qarta. Sepse është shumë e vështirë, se smeret vetë kush prek topin. Kush godet topin? Nuk e ka të qartë. Godasin të dy për herë topin, se gjendet. VAR-i për shkak të goditja, se ka pamjet e ndërtimit. VAR-i për shkak të këtu nuk mund të ndryshë sepse nuk e kanë 100% fakt ose të sakt që kush e godet topin. Po pra, shiko. Kemi një diçka tjetër. Faktikisht VAR-i duhet gjej pamjet për të pasur pamje të qartë, ne po të vështirë se s'ka pamje. S'ka pamje. Kjo, mirë, për ne s'ka pamje. Ne tham kartoni kuq pan, okay, tham, me thon pamje, se themi ne, por automatikisht shoqërohet dhe me goditje dënimi në një zonë të rrezikshme, ai kartoni kuq atje, në momentin që do jepen. Pas 2 minutave 90, kartoni kuq Vllaznia dhe të dal Gurishta dhe pastaj të kesh 30 minuta shtesë për të luajtur me një lojtar më pak. Është situatë që do ndryshonte. Do ndryshon. Mirë, okay, Bujar, faleminderit. Këto janë ato kompensimet që s'është mirë që të shikojmë se ajo ngjarje patosit, se tani duhet të ndjekin këta të tjerë që s'kan parë të brylin, pra janë histori që s'mbarojnë kurrë nëse vazhdojnë. Po ja, pra dhe që ndodhi nuk duhet fryrë kaq e madhe, pra se kjo është histori. Ka kompensim një merr një se një ta jep. Jan përveçëm ato anglisë që nuk merren kështu. Nuk merren kështu. Mirë, vim pak tek gjysmëfinalja tjetër. Ermal e dikton të takimi parë, bërit pa mundur në Teuta, por, okej, okay, ai gabimi, nëse mund të quaj elementara, fushnjarak, në ipsimit golit në fund pjesës parë, të Teuta si mund të administron të mirat avantaj dhe të shkon të në shtesë. Po, fushnjarak ishte dhe gabimi parë, i Laçit. Po. Që të dyja po nga një gabim, vetëm se këtu kemi një ndryshim, që ai Laçit ishte vetëm një lojtar, kurse tek Teuta, ishin mbledhë 3 apo 4 lojtarë bashkë, se mirë që Todorovski ku doli huq. Pa i e merë topin, ka kokë, kthehet, dhe asnjë nuk i ndërhyn, dhe Biles-Biles... Në krim në grup. Po pra, edhe Biles-Biles kthehen dhe shpinën mrena zonës për të... Këtë janë gabime që të dënojnë. Pastaj, pjesa tjetër e ekipe të thash, edhe njerë, unë jam, i dojmë shojë fort e saj që edhe të kjo ndeshe, ishin ndeshe që s'kishte ritëm. Mm-hmm. Për të dyja skuadrat, nuk është më ai Laçi freskët që ne kemi parë gjithto, u bën gjithto ndeshje bashkë, që është një gjendje që shkon në përbarazime, ndoshta ndeshjen, apo nuk e di, nuk është më freskia, nuk ka më goditjen port, nuk ka më Teuta. Kishte edhe një rast tjetër në fund, pamësisht se ka dy lojtarë shumë të shpejt në sulm, qoftë dhe ky Akerbeja, qoftë dhe Guindo, që janë lojtarë të rrezikshëm për sa i përket anës së Laçit, por nuk i pash për hir të vërtetës. Edhe pjesa e treshës mes fushës është një treshë që është e mirë, por gjithmonë në këto 4-5 neshet e fundit Laçi ka një ulje në ritëm, me shumë barazime. Siç ishte dhe sotme, mund edhe të Uta me të ishe pak e kujdesme, ose më sakt, këtu mund të them unë që ja ka shumë lojtarë të këtë Uta që s'kanë eksperiencë, edhe kjo nuk e mbajnë dot ritmin, se të shnosh i pari, duhet edhe të mbrohesh mirë, edhe t'i leshin qik skuadrës, hapësirën Laçit dhe ta në kundrasulm, ose në 2-3 dalje, ta dënosh dhe të marojnë ndeshin. Duke pas parasysh që keni shumë, ka shumë lojtarë Teuta. Gruaja dhe Teuta janë në 39-2 të fundit për pësimi golash. Kështu që, me gjitha të pjesa e parë, ka pasur ritëm, jo të vogël, ritëm me një reagim, ka pasur ritëm të madhë pjesa e parë, e ndeshjes. E filloi shumë i Laçi, për të sindeshje. E filloi shumë i Laçi, kishte disa momente në zonë, jo raste, jo për të thonë raste, pastaj ai goli ishte një dhuratë e bukur për Teutën, që Didi ta shfrytëzoi. Dhe si po shkonte ndeshja? Është interesante takimi pastaj, se u hap për herë u barazu. Si po shkonte ndeshja? Vërtet Laçi kishte atë iniciativë, por nuk është se kishte ndonjë rrezik, po themi porta kaloi ndonjë rrezik porta e Teutës deri te gabimi, pastaj fatali mbrojtës së Teutës. Po pastaj pjesën e mbetur është ajo që thash edhe ndoshta prap ishte Laçi që kishte më shumë iniciativën edhe pjesën e dytë, edhe rastet ishin më në favor të Laçit. Pjesën e reagimit dha Teuta, sidoqoftë. Jo, pjesën e parë ishte goxha më ndryshe se sa ndeshja me Partizanin. Domethënë, nëse shikoje Teutën
në ndeshjen e kampionatit me Partizanin dhe Teutën, pjesën e parë sidomos me Laçin, ishte goxhan ndryshe një Teut me Emiliano Villën me Alexi në fushën e lojës, pra duke që pastaj është specifika e kupës edhe një herë tjetër. Janë ndeshje që duhet të fitosh. Kjo pjesa që u bën dy ndeshje rresht që në minutën 45 i kur jenë avantazh e kthen komplet lojën. Dhe me Partizanin nisën avantazh Teuta deri në minutën 45 u bë goli, u kthy gjithë Teuta. Po koincidencë është. Edhe sot në avantazh Teuta. Manaxhim minuta 45, tjetër thysh në pjesë të dytë me avantazhin e 1-0-shit, dhe tjetër shkosh barazim në 39 golat psum, sepse panu ta tha qartë, kur i krijoi rastet Laçi, po kur ndesha 1-0 dhe nuk po kam raste, ai ishte një rast i saju nga, do më thonë, del par, i pari del huq, pa pas njëri. Këtit personi që ishën 16, që i erdi njëri me vonesë që bëndu, ishën 6 me gjithë portierin. Edhe, kjo shpjegohet që kjo skuadër, me 39 gola psu është kruja, dhe kjo që kruja të ashtë i ka mërë para këto pësimi gola, dhe po e ndjenë, sepse përshënim gola të Uta është më mirë se këto 5 skuadër, dhe themi gjysmën mbrapa, apo jo, një kohë kur është e fundit me gola psu. Edhe, kur ti ka bëm ndeshe për ndeshe, është shumë vështirë që bësh rezultat. Normalisht. Starova, me sa e njef, okej, sot u mbyll edhe rrugtimi të Utës, kaq është maksimumi kësaj skuadre, nuk mund t'japi dot më shumë se sa kaq. Kjo vlen kur të marrë kampionatin se çfarë do bëhet, po normalisht është e qartë që asnjë nga objektivat nuk është arritur, kupton, dhe nuk ka shans më, më thonjza. Mirë, themi, të objektivat e Europës, okay. Dhe themi, ja, ose të janë gjarë. Ka objektiv tjetër të shi që duhet shpëtoj... Kjo objektivat maksimale. Iku ajo, të shi kemi objektiv tjetër. Të shi skuadrat duhet të regoj vetën që mbylli fazën e fundit, pa qenë... edhe njëkosisht me motivin se kush do tjetë lejtarë që do tjetë në planet e të utës për qëndru. Vitin tjetër, kam të shi shansën për të regu vetën, qoftë për ato që mund të kënë pretendime edhe për skuadra më larta, si ta themon. Du me thonë drejtë, duhet se cili të javi maksimumin që të merë në neshët në vazhdim, të javi maksimumin edhe... Levit, po të bëjtë një të pytje, se cilë Starova i bëri një loj skipi, si pas ledzimit tim. Me qa skipi e këtime? Po mi më mirë, që këta një... Po pa e këtu, ma bëjtë pytim prapë se... Të thash pra tani, me paraqitjen e sotme, ka qështë maksimumi që mund t'japi kjo skuadër, se pash një loj reagimi e thamë, kishtë e rritëm ndeshja, mund t'jep të më shumë se sa ka që sot apo deri këtu është? Por e ndeshjen e the veti, e thamë dhe edhe kolegët që ishë një të u tjetër, për thonë që me atë ishë një të u që mund të mërë të dhe ndeshjen, që mos kishtë nga bu, nuk i dje se shkon dhe loja, mund shkote me shtes, mund shkote me penalti, kuptën nga një humbje në durës 2-1, vjen sigurisht edhe për fajt Laçit, se në të themi këtë, ishte një peshqeshje për i mbrojtësi Laçit, por kështu është kupa, ti është 1-0 të shi, ta shosh vetë 1-0, ke një avantaj shumë të madhë për të marrë neshe. Presidenti Asambeliu më thot, Zoi Starova thot, nuk është mbyllur asgjë, ne do luftojmë për vendin e katërt. Gjë jo, është e vështirë për të kapë, thëmë, se nuk është e parishme, neshe dhe aty janë për të fitu. Po ne po themi pëse nuk po fitohet. Se s'po fitohet, kjo doj këtu, do të rëgullu kjo këtu. Pësimi goleve, të e ke neshe për të fitu, je 1-0 me Partizani, sigurisht që edhe jo ishe dyshim, se pano, ajo ishte, më rezulton që ka qenë offside goli, po është ndryshet fillosh 5-2 me 1-0, se të shitove moral. Ta shi, kjo vlasnjë ishte duke shku posh për kjatë, shi qatë bo një rezultat. Qa entuziasmin të silë. Që të ndryshon qita atmosferën, dhe këto ta shi e ndinë, lojtarjen. Ok. E ndinë atë pozicionin që nuk kanë shkru njëherë me rezultate, edhe ti më bërë një pytje, që ajo pytje do përgjigjet gjatë. Unë së privova në kohë, unë të thasha, mund t'jep të më shumë. E është 9 pik nga vëndi 4, presidenti më shkrua, në unë e theksova që do luftojmë për vëndin e 4, nuk jemi dorëzuar, asgjë nuk është mbyllur, matematika e eptë të drejtë. Me 9 pik diferencë ka drejtë. 9 pik diferencë nga... Sepse janë edhe 8 javë... Nga 24 pik në loj. Teorikisht edhe 24 pik t'japin drejtë me shkrua dhe me në 2, ose me në 3.
e ka pas në momente më të vështira, mund jenë bërë 6 herë, përfshirë dhe këtë që thotë presidenta që me drejtë, kurto se unë e kisha nga ajo, nga mërzitja, po në momentet më të këshia, gjithmonë rezultati, po të fitoj që ndeshin e radhës, të fusëm e vërte, për të në zonat e Europës. 5-6 herë ka. Unë mendimit që teorikisht pikët janë aty, praktikisht në anën defensive, në qofë se nuk mblidhe Teuta me 39 gola, është shumë e vështirë të kapësh katër. Shu e shofë unë, sepse... Jo, po flasim pasi të qirë. Po shofë dhe katër... Dhe njëri ka të nështërin e vetë... Jo, më shtetë ose të dhe... Po shofë dhe katër... Thashtë se u futa vetëm për një fjali. Jo, po shofë dhe katër tjetër... Për një fjali nuk do e japë shpegi, po shofë dhe katër tjetër... Të ndeshive që i vjen në rrau dhe themi Teuta Vllaznia, Dinamo Teuta, Teuta Kukësi, Tirana Teuta. Pra i bi që ti të fitosh të katër neshet dhe dalësh aty të pjesë e katër. Por, mu më rezulton, në bazë të statistikave që meret panu, 39 gole. Pra, anët defensive, me anën ofensive, nuk janë ekuilibër. Dhe kjo është shumë e vështirë që ti 8 neshet e fundit ti jesh në këtë lloj ekuilibri, kur ti ke mangësi në kaqen e mbrojtjes. Se nuk është, ta them, në thënë vërtetën, qoftë i majti, qoftë i djathi, qoftë ndërbekët janë jo të atit nivelit që duhet ishte Teuta për që janë në këtë kaqe. Unë kështu e shikoj unë. Si shikoj unë të Teutë? Shoh që i mungon qetësia dhe është shumë e rëndësishme për këtë skuadër. Sepse shoh që Aleksi dhe Emiliano Vila, sidomos pjesa e dytë sot, ishin një ditë jo të mirë. Todorovski gjithashtu është një lojtar që nuk po jep atë rendiment, ndoshta që ka dhënë vjet. Këto Bellin e shoh shumë nervoz, pra aty për mua lojtari më i mirë sot në fushë ishte për Teutën ishte Heboj. Dhe ndoshta është mund të krijosh edhe një ide tjetër që Heba mund të bëjë një mesushor apo një 10 të mirë, sepse kishte shumë lëvizshmëri dhe çdo top kalonte nga këmbët e Hebajt. Edhe në minuta e fundit, pavarësisht se Laçi fali fush, fali hapësirë, po analizoj vetëm Teutën. Dhe forma e disa lojtarëve që nuk janë vetëm këta, është në rënë dhe kur ti ke disa lojtarë dhe disa nga këta lojtarë përsëri janë pjesë rëndësishme e skuadrës dhe forma e tyre nuk është e mirë, është vështirë dhe prandaj pastaj ti do marrësh dhe gole. Sepse marrja e golit të Teutës sot pavarësisht se si e shënoi, është sporadik rasti i Laçit. Mund të bëjë një huaj një individ, mund ta bëjë edhe portieri, ajo mund ndodhë. Po ti marrësh pjesë, më thojza, në krim në grup, ata janë në grup, janë 4-5 vet aty që një lojtar që e merre ul, harxhon 3 sekonda dhe 3 sekonda. Edhe jo një herë. Po patjetër. Dhe kjo, domethënë kjo më sidoqoftë loja Teuta për mua në gjykimin tim Teuta, nëse fillon marrin formën disa lojtar, rikthehen ata me ato se ato emrin e kanë vonë vetë se kemi vonë ne. Jo? Se edhe Teuta, edhe presidenti Teuta, apo dhe të tjerë, nuk kanë lidhë me në shqipë. Presidenti Shqibindur, nëse luajmë si sot, kemi tentojmë shumë vëndin e kartë. Unë mendoj që Teuta sot luajti me dy veta mango dhe luajti mirë. Një 20% shpres e kemi e në. I fali hapësirën, apo i fali, si me thonë, mundësim për të zhvilluar Teuta, apo e shifësha Teutën, edhe më thonë, Laçi vetëm e priste, troqë. Me 15 në funi, vetëm e priste. Kalujme i 5-4-1 të pastër, u krijuan dy raste. Rasti i Vilës edhe një rast që nuk e ka vënë tuaj, rasti i atit të zotrimi Topit, Stava, zotrimi Topit që ju bëni në 10 minuta fundi kur ju kishin falë gjithë fushën. Shikoj dy mbrojtës të krahut ishin poshtë vjes mes fushës. Pra nuk krijon rasti për si numerike, nuk merrni fundore. Ishte për përgatitjes fizike apo nuk e diun. Nuk arrit dot të gjykojë dhe nuk e ka. Do pa pra ke drejt po. Etike nuk ma lën, domethënë karakteri nuk ma lën etike që un them që janë dobët fizikisht apo jo. Nuk e them dot të. Në momentin që nuk e prek me dorë dhe nuk e... Minimari ashtë tush fizikisht, sepse ishin... Minimari ashtë ta duhet bëshin qifë, të duhet ishin ma aktive. Të duhet ishin ma aktive. Duhet ishin ma aktive. Sepse ishin ansore të hapë. Laçi manaxhoi suksesin e Josës në ndeshin e parë. Së bëri dhe Laçi në gjithë madhë. Juli. Mendoj që Teuta i përdor gjithë elementet e lojës dhe është një skuadër shumë e fortë. Por, në këtë edicion nuk kam mbrojtjen që kishte vitin e kaluar. Ajo mbrojtje e vitit kaluar solli atë rendiment që e çoi skuadrën te titulli kampion. Kurse këtë vit nuk është. Me thënë realitetin, pavarësisht se Teuta i bën gjithë elementet e lojës, pra pam që ngrehesh lart, personte mirë, mori rezultat nga presimi i lart, pra qëndron poshtë, është e ngurtë, fillojnë gabimet individuale. Gabimet individuale janë të pa rikuperueshme nga si trajner.
Pra vetëm zëvendësimi lojtarëve me më lojtarë më cilësor dhe ti rregullon këtë problem. Por se po e tregon vazhdimësia. Teuta se po e tregon vazhdimësia dhe shifrat flasin vet. Pra nuk ka nevojë shumë për analizë, shifrat flasin vet. 39 gola dhe mënyra se si psojnë golat. Pra, nuk është vetëm reparti në mbrojtës. Nuk është vetëm reparti mbrojtës, u 39 herë një mbrojtës atje. Ka po ti shikosh golat, shiko golin që ka psuar golin e dytë me Partizanin, golin e parë me Partizanin në zonën që duhet mbrojnë, që ndërmbrojtësat, në golin e parë që bën Bitri me kokë. Atë, në atë moment aty është ai është bosh. Pra, nuk ka trajner që nuk e stërvit atë gjë. Pra, kjo do të thotë që rendimenti dhe cilësia. Kishte Ledio Bejën të markon atë. Se nuk është galeri. Nuk ishte pra Ledio Bejën, ishte komplet rriyeti, është komplet rriyeti rriyeti mbrojtjes me vonesë. Pra, lojtarët marrin perceptimin me individ. Individët janë të tjerë. Po, jo për kjo. Ky është problemi. Ishte markonte ai. Nuk u merr me individ. Po ti pra merresh me një repart, sepse me një repart. I vetmi problemi te Utës, i vetmi problemi te Utës është reparti i mbrojtjes. Starova, lutem. Jo, jo, ka një filtër mirë dhe ai përpara. Nëse janë dhe këto raste, janë dhe këto. Nëse nëse reparti i mbrojtjes së te Utës, por duke futur dhe vetëm me sushor që mbrojt. Sepse shohim gabime edhe nga mesushorët që bën gabime të thjeshta brenda 16 metrave pa pikë përgjegjësie. Pra nëse këta lojtarë janë të përgjeshëm dhe nuk bën gabime në këtë periudhë kampionati, Teuta i arrin objektivat. Unë jam i bindur për këtë se Teuta ka goxha potencial për të sunuar dhe për të vrapur. Dhe pano presidenti asambleu më shkruan nuk pajtohem as pak, ndoshta edhe ne kemi vënë në titër aty, po nisur nga pjesa e kupës, nuk pajtohem as pak, kemi gati 20% shanse dhe jemi konkurent për vendin e katërt nëse performanca është si sot në Laç. Trajnerët na kanë mësuar që në performancat mira ka një lloj shpresë që ekipi do dalë edhe te rezultatet. Po fakti është ndryshe, domethënë me gjithë dëshirën e mirë. Fakti është që Teuta vërtet është 9 pikë larg vendit 4, po është sa pikë afër play-out, është 1 pikë larg play-out. Po. Por patjetër që një performancë në një ndeshje të tillë, gjysmëfinale ndaj një skuadre që është e dyta, forca e dytë e kampionatit, të jep shpresë që ti duke qenë se luan kështu me Laçin, në ndeshjen e fundjavës me Vllaznin, ti pret një Teut ndryshe, më ndryshe nga ajo e javës së shkuar me Partizanin, apo... O, pano, ti e përgjësove Partizanin. Pjesë parë ka luajtur Teuta më mirë se Partizani, pano. Nuk ishte dobët e gjithë Teutës me Partizanin, pje keqë. Jo, themi si performancë, po themi si performancë në total. Po, si të që ti është avantaj, po maron pjesën e parë, 1-0, jenë avantaj, po maron pjesën e parë. Nuk po fragmentoj... Me rastin e Grudës, Todorovskis, që u putin e nuk po fragmentoj në ndeshjen me Partizanin. Ta përsoj, nuk po fragmentoj. Teuta në ndeshjen me Partizanin vinde nga një humbje e parë. Qarë, qarë. Prap kishte humbur. Nuk ishte kishte fituar me Laçin, kishte humbur në shpinë e vetë. Vinde prap nga një barazim me Skënderbeu. Prap nuk ishte fituar. Janë disa rezultate resht për Teutës që nuk ishte se t'i apin. Po edhe ndeshjet e Teutës nuk ishte se të... Po edhe ashtë njani fitojnë dashë, se dalim gjithë mund ke kjo. Jo, Laçi ka qenë më herët. Po me herët, po skuadra ka mundësi me skuadra të forta me fitu, pra. Fitoj me numrin e dytë kampionatit. Unë këtë po të shtesa dhe unë. Do me pas disa ndeshjeve resht që nuk është se ishin kaq të mira, sot të paktën pam një performancë të mirë të skuadrës. Edhe pse nuk arriti objektivin, po të paktën loja ishte. Do me thënë, ishte shumë ndryshe loja e Teutës sot, thash dhe njërë tjetër. Herën e kaluar, që e diskutuan këtu me Partizanin, mungesa e Vilës dhe Aleksit janë shumë mungesa për këtë. Ndeshja më e dobët apo me Partizanin? Jo, nuk them ndeshja më e dobët. Por që sot performanca të jep shpresë. Por që duhet të jemi objektiv me klasifikimin. Me klasifikimin, po. Jo, mos i kemi asaj. Ka thonë dhe Mali dhe Nevili të thamë, tashin nesha si që për 3-1. Mos po çova rezultatin 3-1, po mos shkojmë. Jo, mos shkojmë. Ajo që duhet shanset i ka dhënë pun, po më shtes kolegët. Shanset i ka dhënë Teuta. Dua një përgjigje. Po po e ka unë. Starova, dua një përgjigje për vojë referuar edhe ndërhyrjes së presidentit në mision. Si duhet lexuar ky optimizëm, qoftë edhe modest, qoftë edhe guxim nën për tetë javë mbetura. Kemi 20%, jemi konkurent për vendin e katërt. Nuk e kemi mbyllur këtë opsion. Tu Superior Liga është niveli i lartë i futbollit shqiptar. Edhe lojtarët kanë për detyrë ta tregojnë veten. Nuk ka neshe që nuk ka amë psikologike, që nuk ka stres, që nuk ka presion. Nuk ka si neshe, gjitha me presion dhe me gjitha. Fillu që nga Partizanin që thatë e myti presionin që umim me Vllaznin e tjerë tjerë. Të është sigurisht që këtu ka një konkurencë. Janë ca skuadra këtu që pikët, po pikët janë dhe sipër. Dhe të shqiqarë, kush është mesajë im? Skuadra duhet luftoj
I ka mundësit për të fitu me skuadrën më të fort. I ka mundësit. Po si bëhet? Po, duhet korrigjuar. Të eliminosh pra gabimet që po evidentohen. Se kemi thënë, kemi kaq kohë që themi. Rrugullohet pra këtë rrëmullakun këtu. Kjo rrugullohet me punë. Që i tako stafit e gjithë ne tjerve që të merim me këtë tregus. Po mundësit janë, se kanë qenë, nga neshë a neshë kanë qenë mundësit. Edhe unë më them, bi 5 herë pano, kemi qenë që po të meshim 3 pikët, ishim zonë UEFA. Po të ishte, di unë që... Ishte... Jo, po kam qenë, kanë qenë shumë, ka dhe diçka tjetër, se të them rezultatet. Ka dhe diçka tjetër, stabilitet e informacion. Duhet edhe të mbërit të uta në një stabilitet formacioni. Në kam suar kohët e fundit, që qëndërsulmuesit e UTS është o Hebaj, o Dac. Njëri titular, pasaj tjetëri. Do shta duhet të harri... Ato kanë qenë konkurent, pano, kanë qenë konkurent, se jo gjithmonë duhet me dy sulmues. E di, po, të kemi një stabilitet. Jo dy sulmues, duhet edhe me katër sulmues. Kush është sulmuesi i parë të UTS në hierarki? Më le sepse duhet ta sqaroj këtë, më fal, ha? Ka shumë momente që ato kanë luajtur 22 pashë, siç luajtën sot. Po ka dhe momente tjera që kush është më mirë? E, Daci kapi formacionin, u fut Hebaj Laç, shënoi golin e filloi titullar. U pritesh një çik më tepër, luajti Daci. Ka qenë një konkurent që e çon skuadrën përpara këtu. Po tash i dëmtime, se Todorovski ka ardhur edhe për veçmosh ka ardhur nga dëmtimi i gjatë. Ai Jacksoni u dëmtu. Apo jo? Mi këto i din tani, un them. Qendrat e mbrojtjes. Ke qendrat e mbrojtjes? Kan gabu pak a shumë, edhe është bën një rotacion, se çfarë do bësh tash? Edhe do ndrosh një njerëz apo jo, kur nuk ecën diçka, ka forma ndryshme për pesë vitet. Okej, okay, mirë. Po mirë është ari e stabilitet. Gjithë sezoni po i shkonit tillë që mendoj që mund të vijë një moment që duhet ketë, të kapi të i fond mirë, se nuk mund të shkojë gjithë sezoni vetëm keq. Po era parë ne bëj që ka luajtur mos. Mos e kthej gjithmonë ke gjithë. Mos harrojmë se era parë që u kthyn në stadion vet Niko Dovana. Patjetër është, kemi thënë në ajo që kemi thënë letra herë, atëherë është element shumë i rëndësishëm. Referuar kësaj Sarova, Dira Teuta i ka bërë jashtë. Jo, referuar luajtur në Laç në kampionat për shembull. Referuar dhe optimizmit. Okej, nëse referuar dhe optimizmit presidentit, ndoshta edhe në mënyrë diplomatike për t'i dhënë kuraj skuadrës sport dhe brenda një logjike që mban në lojë në javën e mbetur, ai bie që Teuta të jetë dënuar të fitojë këtë fundjavë me Shkodrën. Të gjitha skuadrat për të arritur objektivin janë dënuar me fitu. Edhe Shkodra është dënuar me fitu me ne me Kap Kubën edhe ajo gjithë. Nuk është njëta specifik. Kjo është stresi. Jo, s'është njëta specifik. Thas për këtë javë Teuta është dënuar të fitoj pra. Nëse i shkojmë logjikës së më ul pak stresin. Mi më mirë, okay, ti ule stresin, nuk ka problem. Unë po të vëzhgoj. Shkojmë pak te prejgja. Bujar, atëre shohim rastet e kësaj sfide, por do ndalemi edhe kur të vi momenti tek goli i Laçit. Fillimisht vijojmë gjykonte Ciapi, po prejgja. Do të shohim momentet. Kemi momente e parë kur në minutën 25 ka një nervozizëm në fush, është ky momenti faktikisht kur shkaktohet faul ndaj lojtarit dhe është vazhduar aksioni dhe pastaj arbitri është kthyer mbrapa në këtë faul. Mendoj që këtu ka gabuar, ky është momenti, mund të ishte dhënë faulli që në fillim këtu, pastaj kur lejohet avantazhi nuk mund të kthehesh më mbrapa një avantajin basi topi kalon, futet në zonë dhe ti pastaj i kthesh mbrapa. Kjo është situatë që u krijua pastaj edhe nga lojtarët e UTS që protestojnë ndaj arbitrit për këtë vendim që ai mori për edhe ky azhyu protest. Për të kthyer faulin. Është 0-1 ndeshje. Vazdojmë në minutën e 32, ky është momenti do të shikojmë minutë 30, kur ka një ndërryje të gabuar të Guindo, ndërryje ashpër ti, dhe të shikojmë që ka një shkelje të lojtarit të Teutës, është ky momenti. Ka element për varë? Nuk ka intensitetin... Atere, vari do ty gjithmonë kur ka fakt për karton kuq, jo për karton të verë. Kuq për për thot në vilit? Por, në këte moment... A i e vazhdojnë e mbanë këmë ndarë do bujarë. A i lufton të lutë. E qudiqme është si nuk ka element për varë këtë, nuk është fakt këtë. Arbitri është shumë. Mirë pra, unë më pyte se kur duhet në rrujë varë. Më falë, dhe unë të thash që varë duhet në rrujë atere kur ka fakt. Dakord. Dhe tani po spjegoj rastin. Ju e nxjerrni përfundimet pa e mbaruar unë atë komentin tim. Kështu që duke patur një shkelje, shikojmë që
e ka shkelur plotësisht lojtarin e Teutës, mendoj që duhet të ndëshkoj me kartonin kuq. Okej, kartoni kuq. Kalojmë në e çe ka çuditë mund ta shih po shoh se kam pasur, është shumë e shpejtë lojë. Ai s'ka fajë gjyqtar. Pikërisht pra sepse po un kam qenë pozicionin më të mirë për ta pa. Po fati aty si nuk është thyr Kavilja. E di pse është e vështirë në fushë. Sepse lojtari i Laçit lufton për topin, shkon për të luftuar. Pra është e vështirë në fushë, them, a? Sepse janë të dy momente që luftojnë për topin. Dhe nuk ka patur qëllim për ndërhyrë apo për ta shkelur, por e ka zgjatur këmbën dhe pastaj e ka shkelur. Kalojmë në rast tjetër. Do shkojmë në një moment tjetër në minutën e 41 kur kemi një faul tjetër të lojtarit të Teutës, Kotobelli, që ndëshkohet edhe ky me karton e verdh, por edhe kjo është një ndërhyrje e rrezikshme. Shikojmë që e ka ky tjetri. E ka edhe kjo bujar për mushkëti mitët. Pikërisht atë po thoja, që edhe kjo është një zgjatje direkt në po duke i vlerësuar të dy rastet, një lloj ka ndëshkuar me karton të verdh. Dakor, dakor. Ajo pastaj është interpretimi është tjetër gjë, ne po themi çfarë shohim ne. Kështu që moment tjetër bujar? Po, të kalojmë minutën e ka mundësi ta shkelim. 68. 44. Ah, do të shohim këtë, do të shohim momentin e shënimit golit. Po. Por këtu, lojtari që shënon atë kele, themi që nuk kemi të bëjmë fare me pozicionin e asnjëherë, sepse është një Starova deshte ta shikonte këtë. Kushtam. Starova. Jo mos kam thonë gjë. Ah, steti, do ta shikoj si raste. Ama ke në rregull, pse bëre tjetër? Lojtari që është lojtari që ka qenë në pozicion asnjëherë nuk ka lidhje fare me topin dhe kështu që topi nuk shkon tek ai dhe goli shënohet nga ky lojtar, ai as nuk lufton, as kërcen, pra okej, okay, dakor. Moment tjetër? Do të shohim minutën 68, kur kemi një pretendim për 11 metrësh nga lojtari i Laçit. Është ky momenti, i cili është faktikisht është ndëshkuar për simulim me karton të verdh. Do ta shikojmë. Lojtari përpara se të ketë kontakt hidhet dhe mendoj që ka qenë vendimi drejt i arbitrit. Shikojmë që e ka ngritur këmbën duke u rrëzuar pa ato kontakt. Vazhdojmë, ecim. Do të shohim kartonin e verdh për Deliun. Është ky momenti kur faul taktik. Bëhet një faul ndaj tij. Kartoni i verdh ka qenë i drejtë. Faul taktik. Atëre në një shumatore bujar, dy momente pikante, bryli Gurishtës dhe kjo taka e rrezikshme. Të dy takat tek Laçi ishin pra, në limitet. Mungojnë dy kartona të kuq. Në limitet kartonit kuq. Mungojnë dy kartona të kuq, një në Shkodër dhe ndoshta dy në Laç, po një të paktën se dy shkon shumë mirë. Faleminderit Pregja. Natyrisht sfidat e kupës përcaktuan finalen. Finalja e cila do të luhet në 31 maj me të gjitha gjasat në Air Albania, megjithatë varianti i dytë mbetet Elbasan Arena, por Air Albania pasi do të jetë e zauruar edhe finalja UEFA Conference League. Do kisha dëshirë të ja prap finalja Laçi Vllaznia prap Teuta edhe sipas logjikës së pikëve të mbetura, po edhe sipas vetë deklarimit presidentit Asambeliu do të luftoj fort dhe është konkurente dinjitoze për vendin e 4-t, pun tjetër se ç'ndodh me finalen, ka javë boll, por në logjikën time, pavarësisht se Sarova me drejt thotë duat ul pak presionin, është dënuar të fitojë me Vllaznin nëse do t'i shkojmë asaj linje pra apo nëse do të shkojmë logjikës që kërkon presidenti pra optimizmit për të kapur vendin e 4-t. Duhet të fitojë një ndeshje në Nikodovana drejt Gjemorit. Kjo është histori tjetër, por nuk ka kohë më për të lënë pikë. Po, jo më sepse boll 6-9. Po kanë kaq kohë që mezi po presin të kthehen në fushën e tyre, po luajnë në fushën e vet dhe nuk po fitojnë, domethënë boll më. Megjithatë, në minutat e mbetura do kisha dëshirë me Vil ti ke ndjekur kombëtare në 19 vjeçarëve, ke qenë trajner, por një sukses konsiderueshëm ka mbritur dhe kombëtaria e Grimës e femrave. Do desha për cilëim Klevisa e Pamjet ka arritur një fitore brillante ndaj Armenis për eliminatorit e botërorit Australi, Zeland e Re, që luajt në stadiumin e qytetit Armen. Përfaqësuesia fitoi 4-0 dhe është ngritur tashmë kuotën e 10 pikëve në grupin F të kualifikuesve, një rekord le të themi historik ky për Shqipërinë e futbollit femrave. Në kompeticionet ndërkombëtare është dhe një prioritet absolut i institucionit
Për futbolin e femrave, për 4 vitet e ardhshme, Megidoçi është blokon rezultatin në minutën e 13, Megi realizoi një gol të shkëlqyer nga goditja e dënimit, dy fishimi erdhi në minutën e 23 me Maksutin, që mori një harkim nga ana e Curajt, dhe shënoi pas një gjuetje me kokë, duke befasuar edhe portieren armene. Në minutat shtesë të fraksionit të parë vjen goli i tretë i Shqipërisë, kur pas një aksioni interesant Krasniqit në të majtë me sfushorja hedh një arkim në zonë, Gjini godet sakt me djathën dhe dërgon topin në rjet. Në fraksionin e dytë të lojës, vajzat e skuadres përfaqësuese të trajnerit Armir Grima vazhdojnë, dominojnë, në minutën e 58 vjen goli 4 kundër sulmi Shqipërisë me Megidoçin, që merë një pasim gjatë dhe aplojë në të majtë të Krasniqit, që pas i depërtimi pason që ndër zonës tek Maksuti. Kjo e ka fare thjesht për të shënuar 4-0. Natyrisht, sfida mbyllet me këtë fitore, që është qëndër në kuotën e 10 pikve, një rekord historik. Pano, edhe pse është kolegja Anila Basha, kolegja i themun se kolegja mbetet, po antarja që mbulon komisionin për katës të femrave, po gjithsesi një diçka e mirë kjo, një fitore në transfert bindse e skuadrës përfaqësuese të femrave. Në fakt ne i konfundojmë ndonjëherë këto, se përgjegjës për ekipet kombëtare në komitetin ekzekutiv është Lutfi Nuri. Po. Për futbollin e femrave, pastaj për lëvizjen e futbollit të femrave është Anila Basha, por kjo është një sukses historik, të kujtojmë të gjithë që kemi një përfaqësuese të re femrash. Pra në qoftë se para pak ditësh luajtëm në Elbasan Arena ndaj skuadrës së Belgjikës dhe humbëm 5-0, duhet të kujtojmë që Belgjika është një skuadër që ka përfaqësuese për femrat që në vitin 1976. Mm-hmm. Ne nuk e mendonim kurrë që të mund të kishim një përfaqësuese futbolli femrash, ndërkohë që sot jemi në kuotën e 10 pikëve, kemi marr pikë të rëndësishme, kemi marr fitore, dy fitore me Armeninë, një fitore me Kosovën. Me golat janë fitoret më të thella këto me Armeninë, si brenda ashtu edhe jashtë. Ka elemente shumë të mirë, sidomos Krasniqi, Doçi, Maksuti, pra kampionati jon ka lojtare? Ka, edhe nga kampionati. Shumica nga kampionati jon. Vllaznia janë. Po, është ajo baza e Vllaznisë që ka kaq vite kampion. Po. Por që kjo lojtare, sidomos Krasniqi, është vërtet një nga lojtarët më të mira të përfaqësuese së femrave. Dhe por dominimi në transfer 3-0 pjesa parë është një bonus i mirë, është një gjurmë e fortë kjo. Diçka premtuese për formacionin e vajzave të Grimës. Fitore të ndihmojnë edhe për entuziazmin, po edhe për të pjekur një skuadër që të thash është e re. Domethënë nuk kemi një profesionalitet. Dhe ka kthehen në shembull për futbollin e femrave, shembull domethënë dhe për ato. Po ajo që më bëri më shumë përshtypje duke parë golat, luaj ndeshje në Armeni dhe kishte dy fusha qylim pas njëra tjetrës, po të shikoni aty. Edhe të vjen mirë domethënë që në Armeni këto ambiente, edhe të vjen mirë domethënë që shikon për futbollin e femrave fusha të tilla. Një rritje në Vil, ti e ke ndjekur, ke pasur, okay, ekipin kombëtar, por jo, megjithatë femrat kanë dhe, Agustini ka U17-ën, por edhe le të themi në këto eliminatore, le të themi një hap historik i domosdoshëm, por me indicie të forta. Unë mendoj që në çdo eliminatore po bëjmë progres. Edhe e rëndësishme është që po gjejmë elemente të reja edhe në futbollin e femrave. Kombëtarja e Grimës është rritur shumë nga vitin vit edhe nga eliminatore në eliminatore. Gjithmonë më shumë marrin pikë. Sepse rritet edhe eksperjenca, por mbi të gjitha rritet edhe cilësia për skuadrën tonë. Ne flasim më vonë për nivelet tona. Ne tek vazo A dhe B kemi të vështirë, shkojmë në ato nivele, se jemi edhe një popull i vogël, plus kemi pak vite, ajo që përmendi pa është një nga të vërtetat e mëdha. Por investimet, sidomos edhe projektet nga Federata Shqiptare e Futbollit, edhe kur kam qenë në botën tani, kanë arritur deri atje sa subvencionohen gati të gjitha klubet. Incentojnë me para, domethënë, dhe unë mendoj dhe besoj që kjo punë duhet të vazhdojë. Por e rëndësishme është që bindja apo thithja e elementëve të reja apo burime, domethënë që ushqehet futbolli femrave, duhet të fillojnë për shkolla. Dhe klubet që marrin para subvencione nga Federata Shqiptare e Futbollit duhet ta shohin në këtë mënyrë. Sepse ti po nuk furnizove, nuk mundesh ti të rish gjithkohon vetëm me këtë grup talentuar për nivelet e futbollit shqiptar që kemi.
një orë në ditë gjithë vitin, vendim. Po, edhe të thjesht është pak, se do të gjesh në mënyrën. Pëlqej Juli me thon atë shprehjen që unë kam dëgjuar për herë të parë, që qëllimi nuk ka qenë me që ne ta çojmë ekipin kombëtar të femrave në vend parë apo vend dytë. E kam kryesisht për Norvegjest. Kemi qenë një luftë vazhdueshme me sportin e skive që ka qenë njëshi dhe në vumë objektiv për ta bënë njëshi futbollin. E bom se nesër pas nesër do bëjë nëna dhe fëmia rri më shumë me nënën se me babën. Nëna ja fut në gjak. Nuk ja rrojnë kujto fjalë dhe imagjino të rritet masiviteti, rritet masiviteti se kjo perspektiva. Si të qoftë ka dhe një diçka në vit, është edhe diçka element që është le të themi rrugëtimi. Grima ka kohë që punon me këtë skuadër, shumë e rëndësishme. Nuk është prerë kjo halka e. Jo, është për mua është pozitiv. Po kështu siç ka dhe një rrugëtim të gjatë Bushi, të 21 vjeçarët, Grima këtu, po kryesisht këtu ku është edhe prioriteti absolut që ka një vëmendje të jashtëzakonshme. Në gjykimin tim gjithmonë e rëndësishme është të rriten numrat e pjesëmarrësve, pra vajzave dhe që godasin topin e futbollit, sepse po bë masiv, atëherë, domethënë, vlen dhe projekti se pastaj fillon dhe rritet. Të marrë peshë, marrë më shumë peshë produkti vendas. Patjetër. Megjithatë kam përshtypjen pa duhet ketë edhe pjesa e skautizmit, të vërtetë element të vajzave që luajnë. Ka pas dhe mundësi me marrim një trofe, pse jo? Pavarësisht se në ato në nivelet elit që thot Nevili është histori pak e vështirë, po është shumë e vështirë për pothuajse e pamundur. Megjithatë shkojnë deri ke vazhdon. A kemi investuar? Edhe rezultatet vonë i presin. Patjetër. Megjithatë një zë më shumë dhe një fitore e rëndësishme kjo për të parë se çfarë do të ndodhi, grupi mund të jetë i vështirë, po. Po ku i mendonim ne 10 pikë në një grup eliminator? Ne kemi qenë skuadra që zonë golada edhe gzoi kushnonin. Vetëm kushnoi një gol. Dhe tani jemi 10 pikë. Thuaj më ndryshe pa. Dhe me 3 fitore. Na vriste veshin futbolli femrave. Po. Dhe kjo është e rëndësishme. Megjithatë, për ta parë në një moment tjetër do kemi mundësi edhe të merrni një zë më tepër edhe me trenerin Grima, megjithatë në dinin time janë kthyer nga një udhtim, okay, kanë ata hapësirën e tyre për të pushuar, të lodhur, por edhe me satisfaksionin të këtij 3 pikësh. Mirë. Me që kemi Ermalin bilet, doja të thosha ç'mund të bëj shkolla e futbollit për futbollin e femrave. Ermal, nëse ka ndonjë projekt. Jo, shkolla e futbollit nuk ka projekt, se që të ketë projekt duhet të para një herë që të kesh konvikt. Kur s'ke kushte dhe s'ke anën e kësaj, nuk mund të bësh dot projekt. Infrastruktur. Sepse infrastruktura është kryesorja. Nuk mund të vesh dot edhe çunat dhe gocat me një konvikt. Jo. Është çik gjë e vështirë. E dyta për të gjetë, pastaj kështu pjesën tjetër është pjesë shumë masivitetit të shkollës. Pjesë shumë e thjeshtë. Ajo ka filluar. E dyta pastaj që është e rëndësishme është pjesa që ne po luftojmë dhe kemi luftuar dhe arritja më e madhe ndoshta jona këtu nuk janë vetëm 10 pikësh, po është ndryshimi i mentalitetit dhe kulturës për femrat që janë futboll në Shqipëri. Kjo është pjesa që ne kemi thyer këtu, duke pasur parasysh që ndryshon mentaliteti, edhe ajo që tha Starova që është shumë e rëndësishme që nënat i bën fëmijët e vet dhe i çojnë te futbolli. Kur vi brezi tjetër do shohësh do kemi edhe cilësi, do kemi edhe më shumë masivitet. Tash pjesa që ne mendojmë që kemi një ekip kombëtar, shqyrë që kemi një ekip kombëtar, shqyrë që ka marrë 10 pikë, se mendojshim kur që ne do ishim të 10 pikëshi. Tash vinë hap pas hapi, vjen oreksi duke, por ajo që është rëndësishme, gjithmonë duhet me e thënë, ajo të me e gjithdo që bënë stërvitje me tek çunat e mi, për ditë. Sepse nuk i kam mundësinë me shku deri në Shkodër për ditë. Kështu që ajo bën, por si puna asaj është një, pse mos kemi 10 që të lidhen me fëmijët tan dhe të bëhet akoma më e bukur. Kështu që pjesa që duam neve është infrastruktura. Edhe gjë më e bukur është ke moshë dhe vogla kur bëjmë bashkë çuna goca. Janë mi skuadrë. Bëhen më të butë edhe fëmijë edhe këto çunat të tjerë. Gjithmonë ka qenë shumë serioze, domethënë vëmendja e federatës, sepse tani në këtë situatë që ne po flasim, kemi çdo moshë. Jo vetëm ekip kombëtar, por ka filluar edhe ka dhe ekipe moshash për vajza, se gjithmonë kanë ekzistuar vetëm ekipet e para dhe besoj që është shumë pozitive. Po rritet numri gradualisht, do të thojë merrit më të mirë nga vitin vit gjithmonë. Okej. Okay. Mirë, do kemi hapësira të tjera për të folur, natyrisht më shumë zë dhe më shumë pesh. Do të marrë edhe kompeticionin ran kombëtar, megjithatë dhe skuadra përfaqësuese, komplimente Grimës dhe vajzave për këtë fitore.
të rëndësishme, nuk është vetëm ekipi kombëtar A, por janë ekipet kombëtare të moshave dhe mbi të gjitha ekipi kombëtar i femrave që erdhi theksoi ka vite, jo vetëm tani që është prioritet absolut bashkë me futbollin e fëmijëve, absolut institucionit për sa i përket dhe zhvillimit, masivizimit dhe më tejtë e cilësis. Java e ardhshme e kampionatit kombëtar në A Bislet Superiore rezervon sfidat për Kace, Egnatia Tirana në Rogozhin, në Durrës Teuta Vllaznia, Bigreç, Laçi Dinamo në Laç, me gjitha gjasat në Kamës, Kastrioti Kuksi, dhe në Elbasan Partizani Skënderbeu. Ne me të shtuarit do ndalemi të flasim gjatë për këtë javë ditën e diel. Juli falemderit, Nevil falemderit, Ermal falemderit, Pano Staroba, dhe me prejgjën, e mbyllim për sot, takojmi ditën e diel. Finalja e kupës luhet në 31 maj, Laçi, Vllaznia, kampionati vion, bashme të dhe ne, Kagar. Luhet edhe 8 javë, të shojmë çdo të ndodhi. Miru pafshim.